Forse Ryu Zodrin fu tu brënda Bianca. Vajzën e vogël nuk e martoj pa gjetur burt të madhe. Zoti Baptista, ju lutem shumë Zodrin. Zoti Baptista, Zoti Baptista. Gati. 3 4. Katerina! Katerina, iki, iki. Katrina! Motor Kate! Katie! Katrina! Katie! Katrina! U plëcua dëshira e madhe që kisha Trania për të parë të bukurën padel. Këtë me ndesh të arte. Dhe duhet bëjt shmo si të mbush mendin vetës se pasurin, dhe gjithë kohën time do t'ja kushtoj studimit degës filozofis, e cila në mëson se vetëm në anë e virtytit mundarijet lumëturia. Prandaj la shpizën Trania dhe jam bajta për padova tamam si ai që brati spelgjet, edhe shkon e zhytet në përujra të thella dhe pije bendet gjithsa të shua jetin. Mi perdonate, o zoti imi mi. Gëzohem që pas keni vendosur të provoni e të qioni nga mërësira filozofis, atë më veneritë. Veç o zoti imi, të kujtjunjëzuar para kse shkencë të vërtytëshme, nuk duhet të shëndrojmë i plotësishën stoikë. Sigurisht asë në kërcu. E duke ndëruar vërtytet e çmuar të Aristotelit, në asnjë mënyrë nuk duhet përbuzim Ovidit. Ushtroni me shokun logjik, merruni me retorik gjatë bisedave dhe në fund qetësojeni shpirtin me poezi, zot, me muzikë. Ndërsa nga matematika dhe metafizika po ju flas shkoqur, merrni një dozë jo më shumë se sa jo lejon stomaku. Atje ku nuk ka kënaqësi, nuk ka as dobi. Çka ju shkon për natyrën, zoti im, atë të mësoni. Të faleminderit, Trania. Këshilla jote është pjesërisht e mirë, Trania. Kush janë këta që po vinë, Trania? Me sot nuket, po skandalit e nga presin në mënyrë triumfale, imë zotë. Imë zotë. Imë zotë.
lutem, zotri, mos më bezdisni. Ju e dini se unë nuk e kam ndryshuar vendimin tim. Vajzën e vogël nuk e martoj në asë një mënyrë pa i gjetur burë të madhës. A, ndryshon punat, po të qese ndo kush nga ju, do të preferonte Katerinën. Katerinën, Po, zotri Katerinën. Atëherë unë nuk do t'ju bëhësha pengesa dhe do t'a regulonim të punë me të mirë, me që ju njo edhe ju dua të mirën që të dyve. As dreshi vetë nuk e ujdis do t'me te, ka që keqe është. Orte, a se mërë një ju atë? Babate, përse më shëndaroni e më bërë një objekt talish para këti qifti budalish? Qift? Ne nuk qiftohemi me ju, po që se nuk zbuteni pak. Ju nuk keni pse të friksoheni, zotri. Se zemra nuk fitohet me rrugë të tila. Dhe po të mos qirroheni që këtu, do t'ua kam shikoj trut, edhe do t'ju fëllisht sa t'ju bëj lolo. Zotë, më shpëtohet nga një djali t'ju. Mua më shpëtohet parin. Që të konfirmoj vendimin tim, ty Bianca t'urdhoj t'largohesh. Shko në shpi. Po mos u zëmrobi, si që të kam dashur, do t'dua gjithmon. Ka na kare, s'ke që thua. Syti ka gjithmonë në vend të qullur. Zoti Baptist, Zoti Baptist, në tipa. Po i për ulem vullnetit tuaj. Në vetmin tim e letmi zëvëndsojnë miqt, muzika dhe libra. Këtë qonë, Trevja, këto janë fjallë të minerës. Bianca! Vërtet, ashtu do të veproni, zotëri. Zoti Baptista, për shkakt kësa i shtrige, po e kyçni? Nga gjuha lige motre së të vuaj, a një... Mjaftë, zotërin, kjo vendosë. Dhe me që e di sa jo e do shumë poezin dhe muzikën, unë do t'i pajtoj një mësues. Letë mësohet rinia të zë rrugën e mbarë. Po të njihni të tjilë mësues, zotri, mi dërgoni këtu në shpi. Do më gëzohet zemra nga njerëzit e ditur. Parat nuk do t'i kursej. Katerina, ti rri se kam ende një dy fjalë me Biankën. Lam të mirë, zotri. Lam të mirë. Nuk bënd të iki që këte jasi. Japin edhe porosira. Sikur nuk e dit kam vese qëfar duhet dhe qëfar nuk duhet. Mund shkosh, mund dresh sa teme. Jo, e di, je ka shtërhej se sa mund shkosh. Nuk ju pengo në askush. Hortensio, si që duket, babaj me vajzën e madhe nuk shko kanë mirë. Dhe ne dyve, dhe në lëshoj goja lengë gjërë sa të në pishet bëreku. Lam të mirë. Por në shej dashurije për Biankën time të dashur, po gjeta do të në imësus për shtachem, kam për tja rekomanduar zotit Baptista. Le të mësoj ajo që ti dëshroj zemra. Edhe unë ashtu do të bëj, zotit Gremio. Asë në janë i të them dhe i fjallë të vogël? Ne do të mundem përsëri të marrim fletëthirje për të sundimtarja jonë bukuroshe. Edhe do të bëhemi përsëri rival të lumtur të dashuris ndaj Biankës. Vetëm pasi t'jem lodhur e të kemë regulluar një qështje. Qëfar qështje? Ti gjem një burë të madhës. Burë? Asaj duhet gjetur një djallë. E jo burë? Unë them burë. Unë se unë them djallë. Mos pandeni ju valë se përshkak pasuri që ka baba i saj, do pranoj në kusht martohet me shtrigën e sketerës. Mjaft, Gremio, me që se në të dy nuk kemi ajt zot sa durojmë do të vikamat e saj, në bot gjënden kaqollat cilët e marrin me gjitha të të meta vetëm të ketë para me bisht. Së mbetet vetëm të ndeshesh me një të tiju. Dyshoj, unë për vete do të pranoja me mirë që gjithdo ditë më rrinin me kam gjika të tek shtylla e turpeve se sa të marrat prikën e saj. Me që se kjo penges nga bërimi, le ndodhemi mi. Sa të gjejmë burë të madhes dhe të qlirojmë më të voglën. Pas të bëjmë përsëri rival. Ah, Bianca Hinor. Hinoria ime. Fati madhë për atë që do të të marrë. Kushtë jetë mi shkathë dhe i do të marrë i dhe shmimin. Si thoni, zoti Gremio? Sonë dhe kurto. Bileun do t'i falja kalin më të mirë të padoves, ati që do më një vinë të rotë më pasaj, të fejoj me te dhe të martoj me te. Shkojmë? Himzot, himzot,
O zoti im. A ka mundësi o zoti im që dashuria ta kap njeriu kështu pa pandem? Po po të mos e kisha provuar në praktik, asun nuk kisha për ta besuar, Tanjo. Po kur po e shikoja kot skoti dhe pas një qëllim, befas më lindi dashuria. Do të kisha sharrim zot, po nuk e shkoj. Jo se dashurin nuk e zbon dot nga zemrave të shar. Po përderisa rrat në dashurim zot, çlirojeni vetëm nga skllavëria me sa pak shpenzime. Të faleminderit, miku im, më dha një këshillim. Këshillat e tua janë të mençura tra. Ndjejm zot, po ju shikohet vajzën me gzihar pamundur shikonit thelbin e çështjes. Kum pash lëvizjet e buzëve të koraleve. Në frymarrje e saj shpërthen te aromë. Ajo gjithçka e kishte shenjë të bukur. Zot, o zot, u dashka sjell me vetë. Mbridheni mendin zotrin. Përderisa rrat në dashuri përpiqeni të vini lëvizje trurin për të fituar vajzën. Ja si qendron puna. Ajo na paska një motër, o zot, grindavece. Edhe ja ti saj, sa pamartuar të madhen, të dashur në shpirtin tuaj ka për ta lënë beqare. Ai prandaj ve ka mbyllur me çelës, që mos i bien me qafën durrët. Vërtet zbaba zemërgur që kishte shkreta. A dëgjove gjë që kërkonte të pajtonte mësues për të mësuar të biet? Po sim zot. E diçka ka menduar. Edhe unë diçka ka menduar. A e vëmë pas se planet tona përkojnë? Më thuaj më parë planin tënd. Ju dëshironi të paraqiteni në shtëpinë e Baptistit? E ti mësoni vajzës shkencë. Ky është plani juaj. Tamam. Edhe do ta bëjmë që tani tra. Jo im zot, do menduar mirë. Kush ka përqen këtu si biri Vincenzo? Po për të mësuar kush do mësoj? Kush do shtroj gostira, kush do ftoj mitë? Boltra nëse të gjitha i ka menduar. Në Padova në nuk na një njëri. Edhe nga fytyrat tona askush nuk mundet ta kuptojë se kush është zotëria dhe kush është shërbëtori. Kështu që këtë etutje zotëria do të bësh ti, a? Ti do të administrosh shtëpinë, do të komandosh shërbëtorët, kurse unë do të hiqem sikur jam napolitan ose ndonjë parfanjak nga Pisa. Kështu pra trani e dam Karaxhvishun, merr pelerinën time dhe kapelen me lule, që kur të vi Biondelloja këtu të çerbëti, kurse unë do ta prosis që të mos hapi gojën. Ça? Nuk është keq. Jo, përderisa juve ju pëlqen kështu, unë jam i detyruar t'ju bindem, se edhe baba juaj më la porosi kronisëm. Trani tha, përpiqu ti shërbesh ti mbiri pa u kursye. Megjithsej kishin ndërmën tjetër gjë. Prandaj dhe unë im zot, meqense i dua të mirën Lucencios, megjithëse jesh ndrohem dhe bëhem Lucencio. Edhe sepse vet Lucencio trani e dëshiron të këtë të mirën. O më lër trani që të bëhem sklav, vetë fitoj zemrën e asaj që po më sklavron syrin tim plagosur. Im zot, Biondello. Ja të kërdit dhe pëtakqiu. O që bërë, Biondello? Ku humbe? Ku humba unë? Ashtu e lëmë zotri ku humba unë. Po ju, ku humbët ju? A më ku humbët? Na! O përëndi, o zot, zotri, mos val ju ka vjedhur teshat miku im Tranio, apo ju ja kini vjedhur ati, apo kini pleç kitur njeri tjetrin, pa zotin më thoni zotri, që pas ka ndodhur kështu? A ti këtu aram, edhe lëri shakat se nuk o kam gen. Dhe gjose si qëndron puna. Kur dola në brek, pa pritur plasi një sherr i madhe dhe unë vrava një njëri. Tani kam frikë se mos më pikasin, prandaj ti këte e tuti do t'i shërbesh Tranios edhe jo mua. Sepse unë duhet që të fshihem që të shpëtoj kokën, e kuptove Biondello? E them hapur, asgjë nuk kuptova. Këte e tuti mos i thirë më Tranios, Tranio. Harroje këte emër kjo bë Lucencio. Lucencio! Aq më mirë për të, zotri! Ah, si kur të bëhesha dhe unë si ky! Biondello, Biondello, mi skuzi, Biondello. Ti e mërvesha pa jo? Unë përpiqem që im zot të marrë vajzën e dy të Baptistit. Prandaj që qëlloj të ambash gjuhun. Kur t'jemi vetëm unë, prapë Tranio jam për ty. Dërsa në prami tjerve jam zot i Lu. Lu? Lu Tranio! Lucencio! Se Biondello, Lucencio! Lucencio! Dhe tani Tranio të shkojnë. Ne kam betur edhe një gjë për të bërë. Duhet që të hysh në listën e dashnorëve, Tranio. Me knajsim, zot. A, mi skuzi. Biondello, hova! E lash Veronën vetëm për ca ditë, me qëllim që të takojë me miqtë e mi të Padovas. E sidomos me mikun tim të dashur Hortensio. Më duket se kjo është pjeti. E, Grumjo, bjeri fort. Ti bje? Po. Kujti bje, zotre, ju ka fyrë kushtë? Të lotë të them, badaksi, që lo me sa fuqi që ke. Me sa fuqi ka. Shtori këtu zotëri, kush jam unë që t'ju qelloj me sa fuqi ka? Portës tua, portës. Për ndryshe do t'ta thuj kokën. Si gjeta belan po. Unë qelloj zotëri, po më pije zeza nga ju pasaj. Pra nuk i bije, ha? Jo, jo, nuk i bije. Atëra po të bije vet batakçi. Që të t'jap tonin edhe të dish se si të këndosh. Zuzari bato! Ej, zotëri, zbat këtu për zotëri.
Miku imi vjetër grumjo dhe miku imi shtrejnë Petruqio. Si për jaqoni asaj Verone, ha? Ta mam në koqit në ndani. Kon tuto il cuore ben trovato, amico. Alla nostra casa benvenuto, molto onorato, signor mio Petruccio. Ciao, grumio. Tani pe zgjidhim shëmatan. Hajde, ciao. Jo, latinishtja nuk na hyn në punë këtu. Edhe me kaq jam gati ta lë fare punë. Gjykoni dhe vetë zotëri, më urdhëroi që ta rrah. Po bileti bie me sa fuqi kam. Po i ka hije shërbëtorit, sillet me zotrinë vet kështu, ha? Se ky s'është as i vogël, po i mbush plot 30 vjeç. Po ta kisha qëlluar i pari në kokun këtë, e psoja veti dyti në kokë. Hajde kastravec, hajde. I dash ordezja, unë i thash taralaku ti bjer portës. Po ky poshtri nuk i ra që nuk i ra. Unë ti bje portë, os. Nuk vë that ju mua atje që bjeri fort. Qëllo me sa fuqike, tani nxjerr në shesh portë. Dhe qëro maskara ose mbyllë. Mjaft tani, mjaft. Ju me siguri jeni keq kuptuar me njëri tjetrin. Për grumjën përgjigjen vet, ky është një shërbëtor i mirë dhe besnik. Tani pa më thua jo, mik i shtrejt, qërë mbarë të soldi këtu në Padova që nga Verona, a? Në soldi ajo e erë që shtyn të rinë të fitojnë përvojë dhe të kërkojnë fatin e tyre larkë shtëpis. Shkur ti tash vërdinë, si oja si qëndrojnë punët. Baba im Antonio më vdiqë. Edhe unë u futa në këtë labirint dhe gjej kësmetin. Ose edhe të martohem, po të më leverdis. Para nuk u let, kam gjë e mallë në shtëpi, kam ndaj vendosa të shtektoj në botë. Po sikur, të të gjej unë një nuse, Petruqo. He? Si thua? Është e pasur, e re, e bukur, e edukuar si një zonjë aristokrate. Po, po, po. Edhe që ka një cenë, është ca grinda vece. Kur të them ca, do më thënë, shumë e padurushme. Kërë e leqe dhe brutale, sa s'ka ku të vejmë. Mua, si kur të verin punët të rokëpuj, asë për një malë me Florin nuk e merja. Pusho se ti nuk e një forcën e Floririt. Po të uaj vetëm cili është babaj, saj dhe kaqë. Unë do të marë, pa le të burqas për të doj si bubullima në natë me suferin. Baba në quajnë Baptista Minola. A ishtë njëri mirë dhe ndëruar, kurse vajzën e quajnë Katerina Minola. Mi afton vetëm Katerina dhe këtë gjithë e njojnë për gjuhën e sajtë të të mërshme. Jo, për babajnë kam dhjuar se me të njëjë ndjeri babajim, kurse këtë Katerina nuk e njojnë. Edhe nuk më zëgjumi pa e parë me sy. Pra ndaj dashur ordenzë do të më falesh, po të lë bashkë në minutën e parë takimi ton, veç po dëshe shoqëron për atje. Po, zotëri. Ju lutem, zotëri, lëre të shkoj vetë, për derisa ja ka qeni. Mos harroni këtë fjalë që po ju them. Sikur ajo ta njihte këtë kaq mirë, saqë njohun vetë do të hetonte që të sharrat këti nuk i bëjnë ndonjë përshtypje të madhe. Edhe sikur 20 herë i poshtër ti thot ajo këti as tërcia bën syrin. Pa lekur fillon ky nga të sharrat. Nuk di të qetësohet pa e harxhuar kretat, gojtarinë vet. Ja se do t'ju them zotëri, sikur edhe një fjalë të vetme ti kundështoi ajo. Ky nuk gjen karar pa e bërë të çaj. Sa të shkoi e tia në vend, edhe ajo të duket si një kote e lagur. Dhe ti iki komplet portreti nga fytyra. Ju nuk e gjeni këtë zotëri. Petru fjallë dashur, më bëjë një favor, më paraqitë Baptista të veshur ndryshe, dhe i thua që unë jam mësus, mi është shumë i zotit për muzikë dhe kanto, sepse kjo është e vetë nga mësi që të mlejë e motivi i rotull bjankës pa njallur pik dyshimit të tjerë, da? Qiko që një shperën dhe estë rinë të ndërmjetyre për të ahedhur plegjive. Ja kjo një shumë i rinë, Petru që, shkojmë. I mirë, jam e krijuar tamam për dashuri. Tamam, shumë i mirë. Libra duhet jenë vetëm për dashurin, të tjera as mos menoni ti lexoni. Dhe përveç parave që do t'u jap zoti Baptista, do të shtoj edhe unë ca nga ana ime. A, këto fletore? Qojni të parfumojnë ashtu si shduhet, sepse ajo për cilën janë caktuar ato fletore, është aroma me mirë e gjithë aromave. Pa ehen. E qëfar keni menuar t'i ledzoni në fillim? Po, qëfar do që do t'i ledzoj do t'jetë në dobin tua, jo mërëci. Për këtë duhet më besoni njësoj si kur t'ishtë dju vetë që do t'i shfaqë një dashurin. Bile, më me sukses sësa ju. Me që ju vetë nuk jeni nga njerëzit e dije, zotin. Dija, punë e madhe fort dija. Parat. Gallof, kom marit madhe fort. Ushoj, papun. Përshëndetjet e mia për juve, zot.
Oh, signor Hortensio, gëzohem që ju shofë. T'ju them se për ku jam nisur, në shtëpinë e Zotit Baptista. Jo, i pata dhe në fjallin se do përpisha që gjeja në imësust për shtachem për bjanken time të mbrekullushme dhe shikojni, me eci fati që gjeta një të tilë. I ditur edhe i ri, i thjesht në sjellje, i përmenur në poezi dhe shumë i zoti. Ky do t'i pëlqej asaj pa tjetër për deri sa ja ofroj unë. Shumë bukur. Edhe unë takova një zotëri i cili më dha fjale se do të më ngjej një muzikant për të shërbyer zonjë son. Kështu që dhe unë nuk mbeta prapa jush për të shërbyer Biankës, shumë të dashurësime. A jo, të dashurësime? Të dashurësime. Të dashurësime? Të dashurësime? Të dashurësime? Të dashurësime? Dhe unë do t'u aprovoj me fakte. Do t'u aprovoj me qesën e parave. Tani nuk është fjale ata hajemi për të dashurën. A dëshironi të më dëgjoni zotëri? Do t'ju them një lajm të rëndësishëm për të gjithë. Ja, një zotëri, të cilin e takua më rastësisht dhe është gati për hatrin ton të fejohet me gjithqef me Katerinën Kryeneqe dhe të martohet pas atë ujdisin për çështjen e prikës. Po e i, a i din gjitha ato veset e saj? E thonë që është një shamatagje shumë e madhe, po. Po që vetëm kjo nuk është në një keqe kushe di se shfarë, po jo. Jo, jo, vërtet, ashtu është, ashtu është. Po ju, na jeni që... Kam lindur në Veroni, Biri Antonio. Baba im ka vdekur, por pasuria është gjallë. Edhe unë kam dërmon të jetoj 100 vjet dhe i lumtur. Me një grua të tillë, zërë që të besohet. Jo, po që se ju kini vullnet pa që nimin e Zotit, unë do të nimoj nga ana ime. Pa më thoni vërtet, kini vendosur që të vini kuror me një maset të tillë? Po, po, bile me agjë vendosë më risa që kam vendosur edhe të jetoj. Vendosë të vërë kurora, koma... Po përse e tjetër do të vijë atë rikëtu? Se mos nuk mos mësuar veshi me zhurme, nuk kam të gjuar valë. Brit ma të luanve, ku am të gjuar valë se si deti i fryur nga era tërbohet si ndonjë der jegri zëmruar, ku am të gjuar valë buqitjen e topave në fushën e luftës, apo mos nuk e di popullimat e qielit. Edhe vinë këtu e më flasin për gjuhën e i gruaje. Po sa kërcet ajo? O mi shpa jo nuk kërcet më tepër se saj gjysma e asaj që kërcasin gështenjat e paprera në zjarë. Me këto shkoni të rëmni fëmijët, jo mua. Ky asë që të rëmët fare, zëtë. Hortensio, zëtëria ka arta mam për lumëturin ton edhe të vetë vetës. I kam dhënë fjallën se ne do të paguem gjysmën e shpenzimeve që do të bëhet për këtë krushqirë. Pa tjetër, pa tjetër, veç të martohet me te. Do desha tisha dhe për drekën, ka që i bindur. Zëtë i ruaj, zëtëri. Margunzimi të pyës, si mund shkoj të kështë pje zotit Baptista Minola? Minola? Si urdroni Minola? E qëfar? Mëse keni fjallin për atë që ka dy vajzat bukurë? Pikrish për atë, zotri. Mos në shtatë do një takoni në njërën nga vajzat e ti? Vajzën apo baban, që duhet juve? Se ju ka marrë gjëmëndjen Kryeneqet? A jo, farim lirit Kryeneqet nuk i kam qefë. Shkojnë bjën dhe më. Një minut, zotri. Urdroni. Vendosët fejoni me gjithmonë kështu? E në rrasë është kështu i prishet puna kujtë? Kërkujtë, në qofë se largohi që këtej. Si për mua dhe për juve urdroni, rrugët janë tapura. A, kësaj radhe jo? A mund të thua është për qërësye? Për arsye sepse po që se dëshëroni të adini, Bianken ma gjiplote lakmon dhe adhuron zoti Gremio. Edhe se lakmon zoti Hortensio. Me ga dalë zoti Hortensio, edhe ju zoti Gremio. Me ga dalë se jini dhe fisnik. Baptista është fisnik i madhe dhe e di mirë se kush është baba im. Edhe si kur bia ti t'ishte akoma me bukur dhe t'ma gjepë se dy erë më shumë burë nga sa ma gjepë sani, unë prapë se prapë do t'isha me distyre. Bia e ledës kishte 1000 adhuronjës, kështu që dhe Bianca mund t'ket 1 më tep. Prandaj unë do metem qoftë edhe si kur vetë, Paridi, t'ishte rivalim! Mi duket se kë do na hedhë gjithve. Marguzimin të u bëjë dhe një pyetje, zotëri. Urdroni? A njëhni ndo një nga vajzat e Baptistës? A jo, zotë, po di që janë dy. Njëra është e famshme për gjuhën e saj shpatë, ndërsa e dyta, zotë i Gremi. E dyta është imja. E dyta ka nëmë për natyrën e saj të burë. Stop, stop! Të parën mos e nga se është imja. E juaja? O që më rekulli? Pra ju jeni vetëmi njeri që mund të animoni të gjithve dhe mua një kosishtë. Falenderoj, zotri, që keni shumë gjentil. E rrasë se mund të thyeni akulli. E të kryeni këtë gjest heroizmi, tuk e marrë të madhen, që ti hapni të dytës rrugën për neve,
Atëra i që do të ketë fatin e madhë që të marë Bianca për grua, një borç e ka nda jushim, sot. Keni me nëmonë shumë bukur, zotri, dhe me qenë se ju jeni një nga dashnorë të saj, duhet një lojësine tash përbleni, zotrin, për këtë shërbim të madhë që po në bënë. Me knajsim, zot, nuk do mbetem prapa. E si provë, hajtë mlidhemi të kunë, të ashtrojmë, të hamë, të pimë për shëndetin e së dashnë sonë, zotri Gremio. Ta bëjmë si avokatët që serën e grindër e gjyqë për qështë e gjyqësore, pasaj mlidhen edhe pimë të gjithë të topë. A, kështu po? Është propozim me vënd. Po, edhe unë zgjej propozim tjetër më të mirë. Pra, mirë se të na urdhërosh, Petruçi. Lëshoni duhet ti, Më shumë bel ka shumë në për këmëndër, se dhe vetën e ullë, për mundohë që për të orë në shumë si sklave. Të gjitha stoli do t'japë, vesh të më zgjidhësh duart, të gjitha ty qatë mërë mi lërëm në të misha. Do të bëjt gjithë shka që do më urdhërosti, të ty rëjmë e shenë, të respektojmë më të më dhejnë. Shiko mos në gënjesh? Të bëjtoj, motër. Nga të gjithë burra që më vinë në rotu, s'kam gjetur një që ta preferoj më shumë. Gënje, vogëlushe. Mos të shortensio? Të pëlqen ty? Unë vetë do bëjqmos që ajtë të marë. A ke përshonë, a minë zhjithë duar në gëtë. Do me thëmë prefero ke paratë, edhe dash ke përmur Gremion. Që ke përgjelose edhe për Gremion, a? O, ditanë është me mua ti përshaka. A minë zhjithë duar në gëtë. Përshaka, a? Ose shaka edhe kjo? A, pa, pa, Gjbahet kështu, kjo është poshtërsi, të di i dikush. E, ma që ti e, Në go! Ollu, bajbi! Rri! Qëndis e bo së përzije me të. E shkreta. Po qan, të ke shturt, qkara këtër për i djalli paske. Ofen ton, të të motër, a jo së të ka bërë asgjë të keqe. Ha, ke dëgjuar ndonjë fjalë qortuese për isën? Mua jo më tërbon me heshtjen e saj. Unë këtë gjë nuk kam fash të adroj! O, po të bëjë edhe në pranim time, të vijë t'i kush! Nërgohë, nërgohë, Ju nuk më shini do të me sy mua. Këtë e di. Gjithë qka e bëni për atë. Ajo të marë burë. Kurse unë të mbetem në nole, unë posi. Edhe përshka ku në duaj të në nërisë majmurka në skëterë. Po heshtë një, e praj dhe unë. Do të rrje, do të qaj, deri sa të më jepet rasti që ta këmere. A ka njëri më fatkeq se sa muan? Po vi për këtu! Zoti Baptista! Zoti Baptista! Zoti Baptista! Mirë dita, komshi Baptista! Tunë gjatjeta afqinjë Gremio. Zoti ju ndimoftë, zotrinë. Gjithashtu edhe ju e, zotrinë. As në thoni, ju jeni babaj Katerinës bukur edhe të sjellshme? Ajo është vetëm Katerinë, miku im. Si shumë troqë, duhet graduar... Do të më leshë rahat, për zotë? Unë jam fisnik, zotëri, kam ardhur nga Verona. Kur mora vesh se bia juaj, Katerina, është e mençur, e thjeshtë, e bukur, buzagaze. Edhe sidomos ka nam për sjelljet e saj të mira, vendosa të vi pamftuar ju që të shoh me sytë e mi, të bindem se sa të vërteta janë këto fjalë që dëgjohen gjithandej. Së pari, zotëri, me lejoni t'ju paraqes shërbëtorin tim. Matematikan dhe muzikant i zoti. Ky do t'i mësoj bijës suaj deri në përsosmëri këto shkenca, megjithëse ajo i di. Po të mos merrni këtë, atëherë më keni fyer mua. Është nga Mantova edhe quhet Licio. Gëzohem që po njihem. Dhe do ta marr. Sa për Katerinën,
Më falni, por e di që ajo nuk bën për juve. Ah, ju me siguri nuk doni të ndajeni për saj. Apo shoqërin time nuk e duroni dot? Jo, jo, unë thash vetëm atë që ka mendova. Më falni, po ju kush jeni? Nga kini ardhur? Mua më quajnë Petruccio, i biri Antonios në Itali për mundur gjithandej. Po babam tuaj e kam njohur. Gëzohem që po njihem edhe me të birin. Po pushoni një minutë, Petruccio. Po na lini themi dhe ne një fjalë. O, dreshi ta haj, po ju flisni si shumë. Duhet të mbaroj punë sa më parë. Marr guximin, zoti Baptista, tu paraqes këtë dietarin e ri. Ky ka studiuar për një kohë gjatë në Reims. Atë greqishtën, latinishtën dhe gjuhët e tjera, ky i din aq mirë sa ç'din edhe ai muzikën dhe matematikën. E quajnë Cambio. Cambio, Cambio. Një mi falenderime, zoti Gremio. Mirë se të urdhëroni, i dashur Cambio. Po juve shumë i nderuar, zotri. Më duket se nuk jeni nga këto anë. Për çka na keni urdhëruar? Së në jë lucenci. Po? Më falë, zoti Baptista, po me të ardhur në këtë qytet vendosa të fejoj me bijën tuaj. Po? Shumë të bukurën dhe shumë të vërtytshme bjarë. A ju lutë me di vendimin tuaj. Dëshironi të gjeni burë së madhe së më përpatë. Por unë do t'ju lutëshem për gjë. Mbasit mësoni prej ardhjen time, të kini mirësin dhe të më konsideroni si një nga kandidatët për dëndër dhe t'ini paj që mirë dashës si dhe ndaj tjerve. Ndërsa përbija tuaja, për mësimin e tyre ju kam sjell një vegjël të thjesht, si dhe një dy libra latinisht dhe greqisht. E në rrasë i pranoni, e quaj vetëm të shpërblyer për mleftën e tyre. Më falni, juve ju quaj... Gëtranjo, mi skuzi, Lucenzia. Nga jini? Jam biri Vincenzios, fisnik nga Pisa. Nga Pisa? Nga Pisa. Gëzohem që po njihem. Gjithashtu, zoti Baptista. Ju, zotri, merrni buzukun, ndërsa ju merrni librat dhe qysh tani të shkoni tek bijat e mia. Hej! Ka vjen dikush? Erdhën, zotri, erdhën. Shpjeri, zotri, tek bijat, thuaj që ti presin me mirë sjelljet. Kam urdhruar vetë. Zotri, urdhroni. Jam shumë i gëzuar, mund mos dyshoni për këtë. Shkojmë në kopër dhe pastaj ham drek. Zoti Baptista, urdhroni. Nuk kam ndërmend të marr punët me ngadalë dhe të paraqitem këtu çdo ditë për fejesën. Edhe duhet ta dini se jam trashëgimtar i një babai me pasuri dhe çiftligje, të cilat nuk i harxova kocë së koti, por i shtova dhe i shumova. Pra, nëse marr pëlqimin e bijës suaj, çfarë prike do të më jepni? Mbas vdekjes, gjysmën e gjithë zotrimeve të mia. Kurse për martes, unë jap 20.000 korona. Sa unë kam dërmën t'i ofroj, sa po të lidhe me të marri të gjitha çiftligjet e mia dhe të gjitha qirat, në rase vdes unë. Atere, zoti Baptista, jedhim këto zotime që shtanin letër dhe e të në shërben si kontrat. I shkruaj më pas, miku im. Kryesoria është që të fitoni dashurinë e saj. Këtu qëndron e gjithë puna. Punë boshe, unë nuk jam ndonjë çunak pa mustaqe, zotëri, jam burë. Përpiquni dhe zoti ju ndihmoft. Por të shara do të dëgjoni botë. Por nuk kam frikë, mor zot, se malet nuk tunden nga presioni i erës. Shpesuat, miku im! Përse jeni ka që zbet? Marku Gjimi të them, se jam i zbet nga frika. Por nuk mund të bëhet muzikant të bia ime? Po vajza juaj, më përpara mund të bëhet ushtarë. Pushki duhet, jo buzuq. Nuk i athet do të për çmimin që ka jo për buzukun? I atheva, po si, po mbi kokën time. Unë vetëm sa i thash, që gabove në tonë, po? Dhe i moradorën të i agishtat në buzuq. Kur ajo të unë gjeshi, dërëj gjithë e bërtiti. Tonin, u disa vetë tonin. Dhe ma kërciti me instrumentin kokës, sa më mbush qëli me yje më mbush. Betohem me gjithë shpirëse që nga vajzë gazmore. Dëshira për të murit edhe 10 erë më shumë, sikur të këmbeja një dy fjalë me të. Dëgjo, ju do të mereni me vajzën e vogël. Ajo do t'ju kuptoj shumë drejt. Është shumë mirë njëse. Urdhroni shkëmë, zotëri. Urdhroni, zotëri. Petruccio, a vini dhe ju me ne, apo t'ju a dërgoj Katerinën këtu? A jo, jo, dërgojeni më mirë, po e presë këtu. Urdhroni, zotëri. Tani sa të vi, do t'i vardisem, si mas mënyrës time. Kur të zërë të tërbohet, do t'i them që po nxjerë
Trille më të ëmbla nga të bilbilit. Kur të më vrojnë dhe të fytyrë, do t'i them që duket e çiltër, si trëndafili vesuar. Po të jeshtë e zemruar, do t'a mburë që di të flasë bukur. Po të më zboj, do t'i derdhë 1001 falenderime gjas me mlutet që ndroj si mik për një javë. Dhe po të ma refuzoj propozimin, atëre do t'i kërkoj të caktoj ditën e shpalljes fejezës edhe ditën e kurozimit. Pasaj! Oh, po vjen. Atëre Petrusio fillon. Erdita, ket! Kështu kam dëgjuar që ju quhen. Kështu keni dëgjuar? E keni dëgjuar keq. Mua të gjithë më thrasin Katerinë. Por nuk është e vërtet, ju e quhen ket. Ket, ket. Erë dashura, ket. Dhe herë, keti kryenezhe, po keti që nga... Keti më magjepës në botë. Ket kote. Ket një copë lokume, lokumja ime më e ëmbël, ket gëzimi ime. Dashuria ime, qetësia ime. Dije se kur dëgjova se që është bota e ngrenë qiell, mirësinë tënde, bukurinë dhe sidomos urtësinë tënde, megjithëse ti vleke më shumë padyshim, unë ndjeva se duhet të lëvizje dhe erdha këtu që të fejohem. Ndjen nevojën të lëviz. Ajo që ju bëri të lëvizni për këtu, zotri. Po. Le t'ju bëj të lëvizni për t'ja mbathur që këtej. E shoh se ju mund të lëvizë Nikolaj. Domethënë si? Si një karrike. Ulu pranë mua. Gomerve nuk u bën për shtypje barra. E edhe juve grave barra si u rëndonë. Ti mbi mua? Shko dhe gjendo një gërdal. A, jo, nuk do të të rëndoj kjerë. E shumë që ti e lehtë dhe e re. Ja, ma që lehtë unë sa ti se kupton dot. Po për të peshuar, peshoj unë aq sa duhet. Zukat moj blet. Ti e buf. Vuvi gjuan plumba. Ndoshta plumbi e shën bufi. Ha, moj grens, që nge shumë i natësuesh për zotin. Grens. Pra ke frik nga thumbi. A, do të ta shkull fare thumbin edhe mbaron. Më par gje thumbin, budala. A, dhjetë se ku e ka thumbin grenza. Në bisht. Jo, në gjuhë. Në gjuhën e kujt fol? Po në gjuhën tënde, për deri sa lomotit për bishtin. Lam të mirë. Si? Gjuha ime në bishtin tuaj? Oh. A, jo ketë, unë jam fisnik. Tani do të shikojmë. Po? Qëllohen dhe se kusurin do të ta kthej një ditë betohen. Atëhere të fluturon stema. Po të qëllosh nuk je fisnik dhe përderi sa nuk je fisnik, a stem nuk e... E, dhe me thëndi që nge shkruje se stema, shma shkruje pra stemën time. Po që të të vëmbi, Helmet? Lafshë gjeli? A qofsha unë gjele dhe ti qofsh pula i. Shiko që farë gjeli, ka fri kukurikun. Ate pra kjet, mjeftën të thartuar. Thartojmë gjithë një nga thartësirat. E po këtu nuk ka thartësira, pra ne mos u thartho. Jo, kaka. Më falë, po ku janë? A ke pas gjurë me vete? Do më thënë që nga munë. Me gjithë se i ri, po mendja ta pretë. Jam i ri për ty, ketë. Ej, gjithë rrugë. E po nga halët, ketë. Kurse unë nuk kam halë. Gjo, ketë, kështu nuk kesi shko. Po të ri do të nxemë, më lëshoni. As pak. Për mua ti e shumë e këndshme. Pa po të më thënë se je kryeneshe, e ligë. Për të një shose të rakto fjalli jam gënjeshtra. Ti e ledhatare. E sjellshme sa s'ka ku të vejë më, e qetë. E ëmbël, si lule pranvere, jo, ti nuk më vërojnë të shtë fityrë. Nuk shem e bishtë të syrit, edhe buzët nuk i ka fshonë si që bëjnë nina qeshat. Po s'ke qeftë kundështosh në bisedë. Edhe burra ti pret me ëmërsi, me fjallë të këndëshme, edhe me sjellje të butë. Kush më pa thënë se gjoja keti qaloka? Shpifësat! Ajo, zotërin, keti është trup drejtë si shufra e arës. Edhe e zeshkët si ara, por shumë e ëmbël se thelpin të saj, pa... Ecë, esë të të shoj njerë, je gje e qale? Shkolla Fazan dhe komando shërptore! A mund të delte Diana në Korije me një pami ka që mbretërore sa keti në këtë salë, kur? Dhe jo mua, ti bëllë Diana dhe Diana të bëhet ketë. Keti të bëhet e thjesht, ndërsa Diana spec. Ku i keni mësuar këto fjalit? E, improvizim nga mëndja natyrore. Natyra mamë është e mënqur, po i biri nuk ka tru. Si, nuk shën nga mi mënqur vetë? Nuk shkon më mirë të flesh? E kam ndër mënd të flesh, po në krevatin tëndë. Ti lem këto lomotitje, ti bijem shkurt. I ta të pranoj që ti të bëhesh gruaja ime, edhe prikën e caktuam, prandaj do të martohemi dashke, apo nuk dashke ti. Betohem për atë dritë që më dha mundësinë të të shoh. Ti të dashuroj bukurinë tënde se ti, me asnjë tjetër nuk do të martohesh. Unë, pas kam lindur të zbus, dhe të bëj nga një mace e egrë, që je një mace të dashur, zakonshme, një pisikosh të pjake. Ah, ja dojtë atë.
Mos me do të refuzosh, unë duhet të bëhem burryt, edhe do të bëhem. E pra, zotëri. A u bashkuat me ti me pi? U puqet me gjitha? Pse, mund të ndodhë të ndryshe? Është e pa mundur të mos merresh vesh me të, kupton? Po përse nuk jenë qef, më i pi? Akoma po më thëris një bi? Ja se që shna qënë ka kujdesi juaj, atror. Të më krushqepsni me një gjysëm të lënë. Me një bandit! Me njëri patru dhe të pak dhëndur që kërkon të më marë mua me arogantë! Ja si, qëndron puna, baba. Edhe ju, miqtë dashur, edhe gjithë të tjerë që keni lomotitur për të, keni qaprashitur kotë. Kjo grindavese që nga vetëm sa për duke. Në fakt është, pëllumë për e i burë. Së rëmbeja ti, që e qartë si mëngjezi, pra shkurt fjale, zotërinj, aq fort u puqëm ne të dy, sa që dasmën do t'a bëjmë ja që këtë të djerë. Më parë do të shosë e qysh do të varin. Oho, më parë se dasmën pas kemi varin. Ja si që kanë puqur, e kemi punë në piskë, zotë Gremio. Më zotërinj, po unë këte kam zjedhur për vete, edhe deri sa jemi të kënaqur ne të dy shpirt. Po që mungin e ju, gjenu? A po, e kemi bërë me fjalë me. Për para të tjerve, do të vazhdoj të iqet kryeneqe si më parë. Asi mund t'a meni me mund, po ju them se sa e sjellshme ishte ajo me mua. O, keti im! Zotërinj, pak më parë, ajo mu varë në qafë. Duke më dhëmë pakursim puthje mbas puthjesh, betime mbas betimesh, deri sa më në fund e ndezit dashurin time. Ma jetë doskën, ketë. Po nisem për në Venedik për të blerë teshat e martesës. Baba, pregatisni në gosin, thërisni miq, edhe keni për të parën vërë nuk ishte keti, ma e bukura nga të gjitha. Qëfar t'jo them? Bashkoni duart! Petruccio, qofsh i lumë dërbirim. Unë jam shumë i gëzuar. Amen! Dëshmitarë të martesës do bëjmë ne, zoti Petruccio. Baba, grua, zotërinj, e dila afronë mua më duhet të shkoj, më duhet të blej zbukurimet, stolitu, nazat. Hajde pra, më puth ketë. Pa droje, këtë të djelë, kemi dasëm. Dasmin, unë zotëri në gjaja ti trektarit që e ka shqitur malin, po nuk di se kujtja ka dhe. Zoti Baptista, mali ju e mund të prise, ndërsa tani ose ti e fitim, ose unë betë në detë. Po fitimi që kërkoj është që t'kem martes të lomëtur, mos u shqetësioni, gjdo gjë do të shkoj për pukuri. Dhe tani, zoti Baptista, flasim pak për vajzën e vogël. Ardi, dita e dëshiruar. Unë jam komshiu juaj dhe i pari që kam kërkuar dorën e Biankës Magjiplot. Më falë, zoti Baptista, po unë Biankën e duaj fort, se nuk mund të suhet me fjalë, apo të profiturohet me mend. Ti nuk din të dashurosh unë, o budala. Ti do të aplevitosësht dashurin që aqin. Kurse ti do të ashjuritesh, tutje, kalama, tutje. Bjaku është në mështetja, do. Po, sy të grave bjen bitrin të... Bjen edhe në bipjesht, edhe në bipjesht, edhe në qëndroni, po e zgjidhe vetë grindjen tuaj. Jirut. Por çmimi si mbas merita. Sigurisht. Zotrinj, a i që do të caktoj më shumë pasuri për bjen time kur ajo do të mbetet e vetë, a i do të marë Biankën. Sigurisht. Ju, zoti Gremio, qëfar mund t'jepni? Shtëpin time në qytet. Po? E cila është e pajisur me argjende. Me enë të florita dhe legen për t'lar duar të butat sajat.
është e shtruar me qëlimat tires. Kanavetat e fildishta janë plot me para, dhe në sëmdyshet e qiparost ka plot stoli, të linta fort, fort holla dhe baldakine. Jastek Turqie me perla, qëmishmat artat Venedikut, dhe gjithë far loj orenish prej bakri që i duen një ambise si Bianca. Atje në ferm kam 100 lop me nga një kohë qumë se cila, me te përse 100 qet majmë edhe gjithë farë loj shpenësh me shumis. Tani, vërtet, unë jam plak, e duhet të pranoj këte. Por ama, po të vdes nesër, të gjitha asaj mbesin, vetëm të mjaftoj bëhetimja. Gjithë punët e ka jo vetëm është. Zoti Baptista, unë jam trashgjimtari vetëm i babajt. Edhe po qese do m'jepni Biankën, për grua jo do t'ketë disa shpinë pizën e pasur, cilët nuk bjen as pak më poshtë se shpia zotit Gremja. Veç kësaj e do të ketë edhe 2000 dukate në vit. Ja që të konë asaj kur të mbetet e me. Besoj se i ja u hodha, zoti Gremio. 2000 dukate të ardhën në vit, gjithë që fliqet e mija nuk kushtojnë aq. Zoti Baptista! Urdhër! Zoti Baptista! Por unë do të shtoj edhe anijen e cila tani ndodhet në liman në Marsej. He, zëtëri, u fundosi të tani me vaporin. Mi skuzi, zoti Gremio, ditë din që i matka tri anije. Veç dy galerave dhe një 300 anije me rema. Të gjitha asaj e jap, çdo gjë që do propozoni, jam gati ta dyfishoj. Jo, unë s'kam të propozoj tjetër, se unë gjitha që kisha i thash, zoti Baptista, po t'ju hynë punë, mërë një dhe mua, tok me pasur. Po që më rekulli, për atë një Bianca shejmja. Zoti Baptista, ju e dha fjallën, unë e mund t'a gremja. Pranoj, zotri, propozimi juaj është më i mirë. Po në qovë se babaj juaj është dakord, merën i Biankën. Ju falemderit, zoti Baptista. Në qoftë se jo... Zoti Baptista, zoti Baptista! Gjini, ja, papaj. Kurdo? Dhe qo, zotri. Po në qoftë se vdisni ju për para babajt. Fjallboshe... Gjdo të bëhet me Biankën? Fjallboshe, zoti Baptista. A ish plak, ndërsa unë jam i ri? Po pse, a më zvalë të rritë nuk vdesin, a? Zotri, ja si vendosë. Urdoni. Këtë të djelë, unë do të martoj Katerina, dhe po këtë të djelë, Bianca do të bëhet të gruaja e juaj. Faleminderit. Po në qoftë se është dakord baba juaj. Sigurisht. Në qoftë se jo, do t'ja jap gremjës. Mirupafshim, zotri. Një mi falenderime, zoti Baptista. Një mi falenderime, zoti Baptista. Lam të mirë, zoti Baptista. Lam të mirë. Lam të mirë, zotri. Lam të mirë. Ty s'ta kam fritjen fare, kaqëllë. Yta, të se kështaj që budala, sa t'ta japë ty gjithë pasurin, e pastaj e në pleshëri, t'ja drejtoj së djelit. Jo i dashur, jo, kur të shohesh majnë e veshve tu. Dijo, me dhelë për në plakë, nuk bënë si shakarash. A plakë ma tu. Do të thamar hakun. Kam edhe një zarë hem të rezervë. Di unë se si të ndimoj sotrin tim. Po pse valë? Birë imaginar Lucencia. Nuk mund të ketë edhe baban imaginar Vincencia? Ha, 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 që më rekullit? Zakonisht fëmijit i bëjnë babalarët. Mi po tranio i shërben dashuris. Kështu që po tjetë nevoja, vetë do të alinë babarët. Muzikanti e bërë arrogant, apo e harove se qëfar pritit bërë i zonja Katerina. Për danë po të e mafë. Por këtu është vetë harmonia qëllore për parate. Për në lëshamë rrugën e mosë zjatë se në vetë i pari. Një orë do të japën muzikë, pasa një orë jepi t'i ledzinë. Gomari, trash. A që pa ditur është zënjush sa sërorin e muzikës nuk di. Aja duhet qëtësoj mendjet tona të lodhura nga punë dhe mësimet. Pra ndaj po meren vetë më parë me filozofi, me ledzim. Pas ta e ti luaj muzikë që të naknaqish. Qiko, fyret e tua nuk mundem dy dojnë dhe gjonë. Ju po më fyni, zotëri, me këto kundështime tuaja. Dhe nuk po më lini të vendos ashtu si dua. Unë si jam shkollare dhe s'kam frik nga thuprat. Ju lutem, mos më lidhni me orare kur të kem qef, atëherë dhe mësoj. Atëherë dhe mësoj. Lërini fjalët dhe u lune aty.
Ju mereni buzukun tuaj dhe akordojeni. Kurse ne gjatë kësaj kohë po meremi me leximin. Kur ta akordoj, do ta lini leximin, e? Pa tjetër, pa tjetër. Akordoni buzukun, muzikant. Nuk të shoh dot me sy. Ku e lam herën e kaluar? Ja, tutu. Ik i bat si mojsh! Si që kam thënë edhe më parë, zunjush, unë jam Lucenzo. Biri Vincenzos nga Pisa. Priami! Jam veshur ndryshe me qëllim që të fitoj dashurin të uaj. Ik steteras! Ndërsaj që është veshur me robat e mija e shërbëtori im të tranjo. është veshur ndryshe me qëllim që të gënjejmë sa më mirë platë ngrenjë. E, akordova, zonjë! Ik i bat si mojsh! Të si përmet janë falco. Ura? Të si përmet janë falco. A, zoj! Që akordojni dhe akordojni për sëri, mu zoj. Rabaqull! A do mundë më valca për kësej? Ik i batë si mojës. U si unja, unë si besoj. Po në qënë si, a zoj? A, ik se të rasë për jani. Ti jeni kudesë që mos në dëgjëj. Mos besoj në kaj shumë forseve të uaja. Mos ha mbis një shpresë. E, akordojnë, zoj! I batë si mojës. Je falco në të poshtmet. Pa të poshtmet ishë në regullë, mërë. Êshtë falco batakshiu i poshtër. Ky mësus është arrogant dhe i shturur. Betohem se kërkon t'i vi rotu lasaj. Pedaskule. Do t'a jërmaj. Do shta në e di do besoj, po tani kam frikë. Do mos kini frikë, zimsh. E kam për detyrë t'a besoj mësuesi. Ndryshe do flisja shumë lirisht për dyshime. Licio! Kur do me zonjë? Ju lutem. Se dhonë. Daleni. Shkoni, shëtisni. Me tri zëra nuk kam ndërmënd të këndoj. Hajde. Hoj, se je rept. Jo, unë do të qëndroj këtu. Edhe vëbas që muzikanti ka rënd dashurimet. Zonjë, para se të prekni telat dhe para se të mësoni se si vendosen gishtat, ne do të mësojmë alfën e muzikës. Do të shpegoj ndërtimin e gamës, sa më mirë dhe më bukur se çdo muzikant tjetër. Ja, gama, e kam kopjuar. Unë gamën e di shumë mirë. Si do qofë një uni me gamën Hortensio, zonjë. Unë jam gama, baza e çdo akordi. Re, të dashurisë që Hortensio ka në gjithë. Mi mos refuzo pranoje që shprej sodi, fa grua të të thëras që tani, dore e dy nota në të partë. O, kip shiro ke për të më vrarë. Kjo është gama juaj? Falem derit, më mirë preferoj të rime atë të vjetra, si sa të këmbej me trilimet tuaja. Zonjë, babaj urdhën të linim simin tuj dhe të një moni motrën. Ajo nesër shkon të verë kuror. Mësues të mirë, lam të mirë. Atere muzikant, edhe unë nuk ka kuptim që të rime këtu, apo ja. Po për mua ka kuptim që i ta gjurmoj këta. Ky më gjënë si i dashnor. Po në qofë se Bianca ka mendime ka i të ullëta sa që shdo maskarajit i busqeshi me sy, a herë shkote ka i. Por Hortensio, kur të bindet për një poshtësi të tilë, do t'i laj hesapet me ty. Andri Humri, ndërsa prifti po pret kish. Qëtësio, njësio t'i pat. Qëtësio. Qëtësio. Andri Humri, prifti po pret kish. Mos ju shqitë. Zatë në qëtë bujërën. Po sot është dita e kurorëzimit të Katerinës me Petruqë. Mirë po dhëndri asë që duke. Qëfar do thonë bote? Sa shumë që do talë. Dhëndri humbi, thot, tërsa priti për pret të kish ku gjithë shka është bërgatit e kompër për kërështë. Qëfar thoni ju për këtë turpë që në rambi kokë? Turpi është vetëm për mua. Më shtrënguat me zorë.
edhe kundër vullnetit të zemrës ti apërqim një kapadariu. Një gjagajduri! A jesh një lolo! Që ngutit fejoj, po që nuk pangut edhe as pak që të martohet. Unë u atash që në fillim që a jesh budala, dhe që e fshe liksin bas arogancës së vetë. Edhe që ti dalë nami gjoja si o katar, është gati të fejojt me një minuse. Të taktoj ditë në dasë, më stoktoj dhe mishtë pa e rëna fatë në dërmanë për mardesë. Tani do të të regojnë me gishtë të gjithë. Ajo, Demek, u bëkrua e Petruqës kërë du të e ka ti që të martoj me të. Qëtëso, Robisa, qëtëso, qëtëso. Qëtëso, mërshë Katerina, ju lutem qëtëso. Zoti Petruqë, nuk shë nga ta gjvinë. A ti di që duhet i këtë ndodhur që u vënu. Ashtu? E me gjithë është pak shu si brutal. E shë njëri manqë. Me gjithë është shokatara, i prapë është njëri shumë ndershë. Katerina! Po tere, si që ndërëm punë? Po vjenë! Po kur do tjetë këtu? Atere, kur të qëndroj në vëndin tim dhe t'ju vështroj ju, zotri! Hajde, patakqina, i thua shpejt ato lajme të tuat vjetra! Mos jo, Petruqjo! Po vjenë, me kapele të re, me gjaketë të vjetër, me pantalonat të vjetra triherë të këthyera, qizmet e ti i shërbenin si harka për qirin, njëra e mbërthyër me tela, tjetra e lidhur me gjallë, me një shpatë të vjetër, të ndrishgur. Veç kësaj kali është i sëmur nga Nefesi. Nefesi? Nefesi, zotri! I ka në rëndëmbët, të shpret ka e nëzir një zës i lemës. Në kura me plak, kjo që të rindura, vuan nga verdza i meret mandja, zotri, e krejnë bopa. Shpina me cenë, shpatullat të dala, këmpët e para se mbajtë freni i këputur, zotri. Për kush theje se vjen me ta? Shërbëtori ti, zotri, i donatisur më keq se kali. Nuk vjen kota e me i pamjetit. Ju se i, a i zakonisht se vishet bukur, zoti Baptista, pranaj. Marë po, unë gëzohem që erdhe, pa ilën e tjetë veshur si të dojtë. Jo, zotri, nuk erdhi. Pjëm dedo. O, pa teja nuk thejnë që erdhi? Kush, Petruqjo? Po, pra, Petruqjo erdhi. Jo, zotri, unë tha se pela e ti erdhi, ndërsa i ri nuk kuris të saj, zotri. Pjëm dedo. Hopa. Ja! Erdi! Erdi! Shikorini! Vipej! Gati, sotri! Gati! Gati! A jeni mirë me shnet? Po përse të mos jemi mirë, mor zot? E? Nuk qaloni? Jo se, që shë vërteta nuk jeni veshur ashtu si që duhet. Dhe po disa veshur ndryshe ja kështu do të nëzitoja. Po ku është keti? Ku është ajo nusja i me dash? Si është baba im! O miq po, përse i keni varur të urim kështu? E? Përse i zgurdulloni sytë ku më shikoni? Po si a balë në i statuje e përbinçme? Apo në i komet? Apo në i mrekulli e pa parë në njërë tjetër? Dhe që, zotëri, po sot është dasme juaj? E. Ne u mërzitëm duke pritur se ju sishit tu. Ashti mërzitëmi edhe më shumë të kjo shohim kështu. Veshja juaj është turë për një dhëndër. I që shpetë se në prishe gjithë festën tonë. Zotëri Petruqjo, ju lutem në thoni që farë punë është të ngutëshme, ju detyruan të ndajeni nga nusja dhe ju lutem që shkë veshë kështu e jërë zakonë. E kur të kem ngetë, o tja u spjegoj të gjitha dhe keni për të ngellur të knajur, po ku shketi, e? Kusha e rënusja i me dashur. Këtë! Zotërin, ka filluar mëngjezi, shkoa për të vajtur në kishë. Po nuk bënd të shkoni të knuse me këto reska se shturp? Hajde një të kundë, tur jep një kostum për të qenë. Jo! Do t'i paraqite me këtë. Për të dhënë kurorë, kështu do të shkoni? Ja, kështu edhe jo ndryshe. Se, zotërin, keq jam? Jo, jo, shumë mirë, veç se më ndonjë. Zotërin,
Ajo vë kuror me mua, jo me leckat e mia. Sikur mund të ndroja kaq kollaj shpirtin tim, të cilin ajo po m'aprish, siç mund ndroja këto lecka, për të do të qenë mirë, po për mua do të qenë edhe më mirë. Po pse bëjmë budalla? Erri llomotism. Kur më duhet të shkoj me vrap te nusja ta përshëndes, edhe ti përforcoj të drejtat e mia që kam mbi të me një të puthur. Drumjo! Ka! Zot Bartista, ai me qëllim është veshur kështu. Të provojmë ose bindim që të vër kurori veshur pak më ndryshe. Un po shkojmë mbas ti, të shohim se ç'do të ndodhë më tej. Dhe un pas jush drejtën. Ju lutem zoti Gremio. Aba! Im zot, duhet të shtojmë dashurisë dhe pranimin e babaj tuaj. Prandaj për të gjithë siç u kam thënë, na duhet patjetër njëri përshtatshëm. Nuk ka rëndësi kush do të jetë. Do ta mësoj unë e do ta quajmë Vincenzo nga Pisa. Ai vetëm lezotohet këtu se do t'jap edhe më shumë para nga shuma që kanë propozuar unë. Vetëm kështu zoti Baptista mundet që t'u jap Biancën për grua. Sikur mos e gjurmonte Biancën hapa sapi, ai muzikant diskret, do të kisha vënë me të kuror fshehura zitranë. Pa të ngrihet tër bota kundër të drejtën time, do të dija se si ta mbroj. Nuk prish punë im zot. E përgatitim gradualisht edhe këtë. Deri sa ta kthejmë çështjen favorit ton. Ta bëjmë lolë pra kushin gremio. Babandi Dinak Minola edhe muzikantin e dashuruar Licio. Por derisa kjo është e mira juaj im zot. Nga kisha po ktheheni, zoti Gremje? Me parë, kështu fugoja, kur kthehesha nga shkolla. Shkolla, po mirë, po dhe ndëriri me nusë, ndonë edhe ata? Ai nuk është dhenër, ai është tromi pak dhenër. Oh, ai është një brutalione. O i shkrete, Katerin, u qka për të heshër për i ti? Më brutalione se jo, nuk shë mundur, zoti Gremje, nuk shë mundur. O, ai është djallë me brirë, është dresi për te. Ajo shejtare, të mam shtrikë. Ja, në krahasim me te, po? Ajo është mi e shërë. Dëgjoni, kur e pëti prifti, a je gati që ta marrësh Katerinën, a i bikati me të madhe, po, ta morë djali, e nisit betoj, ka që ja caruar, sa të gjithu të me ruen prej ti. Priftit nga friga i ra prej dore libri lutjeve, dhe kur po ule që ta merte, Petruqio i dha një të shtyrë nga mbrapa, sa që prifti u shtri për dhe e sa gjatë një. Po nusja re që arbëndë, zoni grime, nusja. Nusja të rridhe, të rridhe si shqerë, kur sa i shante, tërflonte, për plas të këmbët, gjoja si kur prifti, donë të taginjente. Po, kur mbaroj ceremonia, kur orëzimit la, ta. Kërkoj verë, verë, po, e mori kupën e verës, e ngriti, e lokoqiti 2-3 herë në përgoj, dhe pastaj ja hodhi të gjithën pritit në ftyrë, e cila i rodhi për mjekre. Pastaj, e kapi Katerinën për qafe, e aqmorte puthi, e pluqe, sa që u shtima puthjeve beti gjysmore duke vërtit atje në kuben e kishës. Unë kur i pash i tha këto, i ka me vrap nga turpi, se shodot unë gjera tila, shodot. Pas meje, i ken edhe tjerët, dasme me të marë bota e me s'ka parë. Dhe gjoni, Po vinj! Ju faleminderit për mundimin, o miq. Ju me siguri keni ndërmend të shtroheni tok me mua në tryes, por edini unë jam i mbytur deri në gryk me punë të ngushtë, prandaj më vjen keq, por më duhet ju lë. Doni të ikni që këtë natë? Jo, do t'iki para se të vi nata, mos u habisni. Sikur të dini të punët e ngushtë që kam, kështu do të më këshillonit edhe juve të bëjt iki. Falenderoj gjithë shoqërinë e dashur për rreth, ju e patë se si ja dorëzova krejt veten time grua së dashur edhe shumë të virtytshme. Qëndroni në gostim me baban tim dhe ju lutem shumë të pini edhe për shëndetin tim. Unë duhet shkoj me domos, pra lamdumirë të gjithëve, zotërinjë. Zoti Petruqio, ju lutem qëndroni vetëm sa për të ngrënë. Jo, nuk mundem. Edhe sikur të lutem. Jo, nuk ka mundësi.
I lutem shumë edhe unë. Gëzove? Që të qëndrojnë? A, jo, jo, gëzojmë që mu lutë, po edhe në gjunjë të mu lutë është nuk do të qëndrojnë. E po për hirtë dashuris duhet të qëndrojnë. Kuajt, gati janë? Gati janë, tërshërën e kanë ngrënë të gjithë e kanë bërnam. E po po që kështu, edhe unë nuk luaj këte si kur të bëhet njëra. Jo, edhe jo, asë sot, asë nesër, asë kur, nuk do të shkoj për deri sa nuk dua vetë të shkoj. Dyert janë të hapura, u dhe mbar, edhe jepu këmve sa të të hanë qizmet. Sa për veten time, unë do të qëndroj këtu. Ske që thua, burë shumë i mirë, ditë ta tregonit veten me njëherë. Që co u kotele, mos unë zemë? Dua të nëzemë, shtynë të në punë. Baba, a i do të qëndroj këtu me ne ju, a japë fjallën. Dhe pa dashur unë, a i nuk ikën. Lere, lere, gjdo vetë. Ju lutem, urdroni në trueza zotrinjë. Gruaja mund të bëhet kollaj e marrë, po të ketë frikë të ja përgjigjesh. Po, po. Ata do të shkojnë në trujezi që urdërove ti. Ata pra, që prisin zotërinë, shkojnë në trujezi. Hani e pini e bëni qefë, sa të keni fuqi, e sa ju mbaj vëgjuti. E po që e zëzdoni, shkojnë të gjithë mu në djallë, ose varuni. Po gruaja ime e mërë do të vi me mua. Jo! Asi për flasë këmë të kotele, më të kukullo. Zori! Pa këta ngisni edhe mu këtu do t'i laje e sabet në cili doj që do më bëjt vënojem në Padova. Grumjo! Arbat! Duon të nga grabishin! Shpo to të zojnë po që burë! Kjetë shpirë, mos u tërëm se të nuk të njetë njeri. Do t'ua ty e jundat, edhe që kur t'i e një milion! Lirë të shkështë. Sështë qipë që të njallë këmë e qësi. Une? Edhe për pak, e do isha shqyrë si e gjëri. E po, martes me e marë se kjo, nuk kanë dozër nga njërë bëtë. Venë mu në djallë të venë, të gjitha gërdalat në ngordalatje, të gjithë zotrinë të krisur, edhe të gjitha rrugë të këshia. Ka ndodhër ndo njerë që të ka të ndishet njeri u kështu, ka që reskosur. Ka ndodhër ndo njerë që ka të ndishet njeri, ka që i stërpikur me stërkën. A ka ndodhur në njerë të ka të ndisët njëri u ka që rrasë shkapitur. Më dërguan për para, që të ndezë zjarën, dhe kur të vinë ata nga pas, të ngrohen edhe. Mos kisha qeni vogël edhe gjatë në zetë, do të më kishin ngrirë buzët në dhëmbë. Gjuha këtu në qelëzë dhe zemra në barkë para, se të mund të ndezë zjarën, më shkryeshin pak. Kertis! Po më të vetë është të nga gëtë zëtë plenitosur! Një të sopakull! Zjarë, Kertis! E, Grumjo! I më zotë me zonjen po vini, Grumjo? Po vini, Kertis, pra ndaj zjarë dhe mos hidhë më ujë! Jo, jo! Ashtu! Po jo! Mos është valla shu gjak në zetë dhe krye ne që si thonë? Ka qenë! Para se të vinte kjo acar, po ti e ti një acar je kjeton edhe burin, edhe gruan, edhe baktin. Kështë që kjo acar dhe ti më zotë të moshuar, edhe zonjën ti me të rej edhe mua vetë nga bëri më të urtë se delja një kushtë. Ja dhe si harri është gati, tani në thuaj të reja dhe dashur kruja. Gjengë, ha? Gjengë, të reja kemi sa të duaj. U, ti qëngë vërtet batakqi me damkë. Jepi zjarri se kam shumë të! Ngru! Po, dhe shumë!
ku është gjelltori? Brenda. Darga është gati. Gati, po si? Pastruar shtëpia. Si që she? Janë fshirë 200 metrë. Edhe 200 metrë. Janë hequr pezhishka. Janë hequr pezhishka. A i kanë veshur shërbëtorët teshat e reja, do. Qërapet e bardha, stolit dasmore. I kanë veshur. A janë larë gotat nga brenda dhe filxarën nga jashtë. I janë larë. A shdruar gjithimi këtu. Si që she? A gjithshka në regull. Gjithshka është në regull, për andaj të lutëm na thuaj të reja. Së pari, pela ime u lodh edhe i mëzot me zonjë në ranë, paltinë, kolotumba. Nga shala, drejtë në lusë këtu, fillon historia. Po ti të regoje u i miri grumjo. Ma e pak vishë. Momento. Na. Kjo do të të ndjesh historinë dhe jo të dëgjosh. E, po prandaj pra, prandaj thot bota që thot histori sentimentale. Po në vesh? Në vesh të rash me qëllim të trokit që të kesh vëmendje këtu. Hadi më. Po fillojnë. Së pari, u varëm nga një sukë plot. Luc, prandaj im zot, este mbas zonjë. Po si kështu, të dy në një peli ishin këta, he? Ti qpati? Jo, unë po pela qpati. Atëhere mëtej të regoj vetë. Po të mos më kishe ndërprer, aty kishe për dëgjuar si pela e saj u pengua edhe ajo... Urrëzua tokë me të, të kishe dëgjuar se qëfarë lutëse kishtë atje. Se si zonja jo, u zhjue kretë, se si a i e latë në dënë pelë, dhe pastaj, edhe vetë nisi të më... Nisi të më... Nisi të më shdau të mua për shka se u pengua pelë e sa. Se si zonja... Loko qitë e atje në bërluc, që ta hishte më njanë atë, që të mos më rrite mu. A, të mos ju rrite. E se si shanda i, se si ajo lutej. Ajo që më parë asë që e dinte se që ishte lutja. E se si më ambatë në pellet, e se si u këputë freri. Kush më mbanë me fjallë? Kush? Më thirë këtu Natagjelin, Josefin, Filipin, Waltersin, Lakomkën, e të gjithë ata të tjerë. Ata janë gati. Ata thirë të vindë gjithë këtu. A, këtu? Po. Ashtë. Filip, Lakomkë! Ej, mirë se na erdhe, Grumjo! Si ke punët, Grumjo! Ej, Grumjo! Mik, Grumjo! Si pa qërën mik! Përshëndetje, Grumjo! Përshëndetje, Grumjo. Si ke punët, mik, si e kalohet, Grumjo, a? Mirë, bolë janë për takimin. Tani, zotrin një bandirë. Janë të gjithë gati, më? Është gjithë shka në regullë du? Gjithë shka gati. A është afër zotrin? A që afër është sa ta kapësh me dorë? Po. Prandaj! Erdi! Erdi! Ku janë ka të rovak? Asnje nuk delte na presë, ku hajt nuk i marin, u zënë gjithë nuk i mbajnë. Ku janë Filipi, Natanieli, Gabrieli? Zotri, tu jemi, zotri! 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 Tu janë malon, të pak dhëndu. Jam këtu, zotri. Dhe po që budalasat e më përpara. U paqë, o qemë birqeni, i poshtë. Po unë të urdërovat të nga prisje në pank. Edhe atjeti merje me vetet gjithë ta maskarejnë. Natanieli nuk e kishte gati qaketën, zotë. Gabrieli t'ja ngrisë të putët, ndërsa Walters e ka thikët ke ustaj. Vete Ralfi, Adami dhe Grigori janë veshur, kurse të tjerët janë këpës bathur dhe vezhelje. Po edhe në këtë gjendje u paraqitën si që shenë. Jani këtu! Zuzar të vëllishur, hajde shtroni dargën! Dargën, shpejt, dargën! Shpejt, shpejt! Shpejt, shpejt, shpejt! Dera! Ora! Oj, jet, aji, me dikur! Shpejt, kuje! Kuje! O, ketë! O, shpirti im, ketë! Mirë se na urdhëron.
qeshu shpirt, qeshu. Urdhëro. Uje, moj jeta ime dikush me kuje, uje, uje, moj jeta ime dikush me... Maskarem, ik di qizmet. Uje, moj je... Oh, ma shkulli këmër. Na, mere, aprovot shkulli është tjetër. Aqë, rao i shushatu. Ej, më s'jel një ujë. Ore, kusha i qeni im, trojili? Urdhëro. Vrapolla Vazan më thirë këtu kushurinin Ferdinand, ketë shkirë. Si, urdhëro. Duhet të puthesh me atës e i kemi kushurin. Do presa koma për ujët! O, lau kothele, ki mirësin. Qenë birë qeni, të shkrep të rëzosh dhe poqin, ha? Të shkrep të rëzosh edhe poqin, ha? E po që të soni se nuk e bërien ka... Stav, të rola! Veshvaru, rezil! Ullu, shpirt, ullu zemra ime, ullu. Shpirt ke urime, si uri. Ke një uri prej ujku. Shiko zemra ime. Shele kushë? Po, kushë e sodhi? Unë! E zhuritët! E keni djekur krejtë! Shfar kafshës jeni, e? Eh? Kushta ju qëllë tonë, maskaraj, e? Eh? Për si patë të guzimin të mësindin nga kushina dhe të mjebë një zgjyrë të tjilë? E? Eh? Tu tje! E ikme pjata të firun! Tu këni, u hora! E bela! Maskaraj! Hora! E bela! Tho unë! E bela të fulliqu! Oh! Edhe ungroni, ja? Tani ja u tregoj unë! Bashkë shumë tjeti, ishte nësë të ronditni! Mishi nuk ishte i kesh, po juve ju duka shtu! Ketë unë tash mishi që i bjegur, shpjotin, nuk bëndaj! A tila gjellë tëmë t'i t'shtohet, pjellinatit! Ha? Mirë le ta gjërojmë sot zemra ime, se sa t'ha mishë të zhuritur, sepse... Neve të dyve zemrë edhe kështu në mjafton vreri. Duro! Duro! Nesër në gjithë gjithë shka regullohet. Natën do t'a gjërojmë të dy bashkë. Dhe shpije në dhëmë të gjumit? Po qeshu, mra, qeshu, qeshu shpirt, qeshu. Ja këtë. Bravo, dira. Peter, a ka ndodhën do një e që të djetë nusja pa darë? Aj, po e qëllon! Me armën e saj! Amikuj. Amikuj im liqë. Qështë shemo, mërë. Bianca të ndrojë për një tjetër dhe jo për mua, Lucenz. Ajo mua preferojë me digjie. Digjie. Po të doni të bindeni, që ndroni këtu më njanë. Se të mesh? Do të shikoni se qimë sona i asaj. Si veni me mësimet e dashura për paroni? Po ju, qëfar mësime shjepni, asë më thëmë.
Unë mësoj vetëm një gjë. Artin e dashurisë. E zotëroni mirë ju atë art? Po e dashur. Ashtu si zotëroni edhe ju zemrën time. Përparimet shkëlqyera. Po tani e do të bindeni se zonja Bianca i qëndron besnike vetëm Lucencios? Oh! Intrigë femërore! Bestyrje ligja! Zotri! Jam i habitur. Mos u gaboni. Unë nuk jam ligjo dhe as muzikant sikur se u paraqitat e kju. Dhe maskën nuk duhet ta mbaj më. Për hir të asaj që mua fisnikun më trajtoi si malok dhe dashurinë e saj i adhuroi një rrogaçi. Dijeni pra, mua më quajnë Hortensio. Zoti Hortensio. Zoti Hortensio. Mua më rastisi dëgjoj për ato ndjenjet tua të flakta kashi Biancës. Por tani që u binda me sytë e mi për paqëndrueshmërinë e saj, propozoj që ne dy të heqim dorë nga dashuria. Lucencio. Të heq. Ja tek po të jap dorën. Betohem me shpirt se Bianca nuk e meriton atë dashuri, me cilën e dashurova vetë. Dhe unë betohem me besë pasyeshme se nuk martohem me të dhe sikur të më lutë. Turpe dhe marre. Oh! Shkeni. Na e pusi. Oh. Na e pusi. Mbajnë vetë, mbajnë vetë. Shmu. Lerin shkoj me ata. Shmu. Të gjithë do të heqin dorë. Ma. Sa për mua, oh, do të mbaj Ben. Dhe brënda 3 ditëve do të martohem me një vejushet pasur, e cila më do më shumë nga që desha vetë. Këtë nazema dhe Bianca. Lam të mirë. Lam të mirë. Qysh tani të gratë, kam për të smuar jo bukurin, por zemrën. Lam të mirë. Ben do të mbajtë. Lam të mirë. Tronjo! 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 Oh, kam për roje, ka i shumë. Sa u lova, u këputa më keqë se një kafsh. Oh. Por më në fund, nga suka zbriti një plak i nderuar, a i basera për shtate, Tranio. Ku shë i bëndë, më? Se ti, ose trektar, ose mësues, por nga pamja, i një plosisht më bëjt Lucencios. Shikoj, Tranio. A që më rekulli? Në rrasa i do besoj pravën time, e i me krejsi do të bëhet Vincenze nga Pisa. E do t'i jap garanci baptisës, sikur t'ishe baba i vërtet. Shkojmë këtë dhe dhe! Baba! I zotëria t'i është. Oh. Po, së më gjithë dhe mua. Zoti t'ju ruaj, zotëri. Gjithashtu dhe juve, zotëri. Shkoni larkë, apo do qëndroni këtu afër? Po, një javë ose dy do t'ri këtu. Pastaj do shkoj të samë tutje. Rruga ime më qonë në Romë edhe në Tripoli. Po t'kem fëqin nga zoti. A, Tripoli. Nga i njësë më thoni? Nga Mantova. Nga Mantova. Stop! Ja! Ka Mantova! Zoti ruaj, zoti! Ju pas keni ardhë në Padov! Duke më një jetër rezik! Jetër rezik, s'pa ju kuptoj, zoti! Tu më të vazgre! U kërësënoj të vdekja! Fjota juaj ishtë ndonë me redik! Edhe duke juaj se u grinë me tonin e shpadi botrisht, vetë këtë që! Në vatë kështë që! Kështë që!
Do të kishtë parë vetë me si tu. O, ne, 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 ne. Në mbetin dorë. Pra me erdi fundi, zotri. Ka marrë dhe ca, kam bjale me vete, që duhet i parekis në Firenze. Që të sonë. Po, dhe se të bëjnë të mirë. A kini që në pizë në njerë? Ku s'kam qënë, zotri, dhe di se atje? Ka plot njerës me merita. E një njerë i për tyre Vincenzio? Ja. E njo, zotri. Edhe e di se ajo kalon t'gjithë dhe për nga pasurija e ti. Êshtë baba im. Tu të rojë. Faleminderit. Edhe po vrej se ju ngjani fort me njerë tjetërin. Si që ngjani guacka e detit darës. Jo për që bjënde dhe po këtë plak. Këtë plak sepse... Sepse më zirë dhe maldin e baba. Pra në trutë. Mere emri dhe kreditin e ti dhe hajë strehote ku. Vetë me lutëm të luan i roli sambu, i lutëm. Nuk kam lojtur. Si, nuk pranë. Oj, të pranuar, zotri. Edhe do të adi për ndërë se jetën dhe lirini, ju adyteroj ju e të dyve sa ti e më gjallë. Grazie. Sjetë trapo gentile. Shkojmë. Shkojmë. Një duhet dini që baban këtu e presi që të vitë vullosi pjesin që do marri me shoqe në rrasë se mbetet e ve nga martesa. Grojmë shë bje trektarit të mathë. Baptista Minolla. Baptista Minolla. Minolla. Jo, thashtë edhe dini si të komportohen, të komunikohen. Jo, mirë bët. Qartë? Mirë qartë. Bjëndelo, babaj duhet të ndroj edhe një pelerinë. Mi skuzi. Filio mio. Mio patë. Mio patë. Mio patë. Mio patë. Betohem zonë që nuk guxoj kur sa ti e tjeta. Sa më shumë që vuaj unë, aqë më shumë tërbahet a i. Mos u martua me mua të më vdesurie? Po edhe lypsit që trokasi në portën është pison, edhe ata marrin lëmosh, ose gjenë për dëllim dhe të tjerë. Unë kam lypur kur, dhe asë që kam patur nevoj të lyp. Kurse tani, më kri uria, po vdes për gjuhëm, më shqen me klithma, nuk më lën të flën nga grindjet. Edhe ajo që më tërbër më shumë, është se të gjitha këto a i guzon e thot se i bën nga dashuria e madhe që ka për mua. Se unë po të haja dhe po të flia, më kanë ose shinë së mundje, ose vetë vdekja. Grumjo. Zonjë. Grumjo. Zonjë. Të lutem, më qitë i shka për të ngrënë, nuk karën si se qfarë veç të hajët. Ndo një biftek vici për shumë? Prekulli. Ma s'jelë sa më parë. Jërëta shumë, jërëta. Kam frikë se të bënë keqë në mëlqizëm. Sikur të të s'jelë ca mëlqi qingjit të njoma. Edhe ca shpret ka qingjit të njoma. Edhe ca bumbrek të tiganisu. Ma grumja sa shumë më përqenë. Vetëm s'jelë i shpejtë e lutët. Jërëta shumë, jërëta shumë, jërëta. Zonjë, kam frikë, zonjë, se të bëjnë dëmë edhe këto. Më mirë më në themë, zonjë, mish kau me mustardë. Këtë gjellë e hamë i qefë. Mirë. Zonjë, po mos mustarda ju bëjnë dëmë në nervë, zonjë. Në nervë? Po, se...
Ma se lëmishin pa mos tartë. Jo, zonë. Më duhet të sjellë mos tartën, zonë. Se për ndryshe nuk keni asë mishën e kaut. A, grumjo, të lutem. Mi s'il veç e veç, apo së bashku, si të duash, grumjo, vetëm s'ili. Mirë, zonjë, mirë. Prap, po të s'il, vetëm mustardën. Mirë, grumjo, shko. Qëfarë të tukje, batakqi? Ma shtrus. Skrap! Po morë qenë vetë me listën e gjellëve. Malkuar që ofti dhe tërbanda të ndë e poshtër që taleni me mua të njërëm. Qëro që këtej! Si është keti ime adhurushme. Si për ja qëmë, ketë. Ketë, ketë. Keqë e mos më keqë. Dhe jebi kura jo vetës. Pa shikohën gjellushja ime se sa i kujdeshëm që ja. Vete kam gatuar gjellën për ty. Kam besim se do ta çmosh këtë kujdesje. Si po hesht? Nuk të pëlqen? Po mundova kot. Grumjo iqe. Të lutem, lëre. Ku e ke mirënjohjen për mundimin? Thuaj faleminderit para se ta hash. Si, si. Urdhëro! Ju faleminderit, zotri! Zoti Petrushe, si nuk keni turë? Ju lutem, zonjë, urdhoni ulemi bashkë. Hortensio, mik të kam, mik të paqa, për laje vetë. Edhe të bëftë mirë e dashur. Ha shpejt, edhe të shkojmë të dy bashkë të jutatë. Edhe atje do të bëjmë qefë. Po qefë, ama, do të ka bardisën. Do të tregojmë të gjitha rrova reja, storit, kapelet, vizulykët, tantelat, kordelet, shalet, qafóret, elbazet, rritat me i fjallë të gjitha stringlat. E andre të gjithë shpirë, të bëftë mirë zemër. A ty të vretë rrova qefësi, të veshi shtatin tëndë me mundafshtë mrekullushum. Pa e ja, rrova qefës, pa të shojmë ato krye vepra dhe tua. Rrova qefësi, fjë të rëndë dhe pa e u shqinë. O këtër! Që ke këtë rëbëqetës? Kapel. Ju porositët një kapel. Po, po, mbi vorbe ke kurosur në pëqysh? Dhe, e të shëndyrësirë. Kjo që nga fare për gazef. Ta mom si. Dhe, apo në vosh gare. Siloj. Gjingël mingël, kapuç fëmijë, si që atë bëjnë më të madhe. Nuk më duhet më e madhe. Këto janë të modës. Të gjitha gratë e mira të mamë kështu i ka. E, më parë bëju e mirë, pas taj do të amash, pre punë. Ka për të pritur shumë. Edhe unë. Gjithashtu kam të drejtë të flas, dhe do t'i them të gjitha qysh tani. Urdhërof. Unë nuk jam bebe. Jo. Ma kanë dëgjuar zërin e njerëz më të mirë. Ju po mos doni të dëgjoni mbyllni veshët. Është më mirë ti japësh lirë gjuhës dhe të nxjerrësh jashtë atë që ka zemra. Po, ke të drejtë, këtu kafe nuk bën është durek më ndavsh si takë tukë si pjatë. Po unë të dua edhe më fort shpirt tani që se pëlqej të lesh. Dashka, po nuk dash këtu do ta vesh. Kjo është tamam sipas gustosimeve dhe unë tjetër nuk dua. Tahë. Fustani si është, rrë qështë. Po. Ota për të lef të zoti, rrë qështës. Qarë për karnevale e ke bërë? Shë. Po kjo këtu qështë? Mëngë? E jo! Ty është Havan, i prerë kretë si bërek me molle, që e shënove pak, ty i hapi i vrimi, për e prerë dhe qale, që drejke mojë se kur ti se kosh berberi për të edhur bishtet e cigare. Aha, s'ka për të pasur as kapele, as fustan. Po kjo këtu qështë? Zotëri, po ju mu porositët që ta qe buku, për e si pas modës fundë? E, të porosita, po nuk të porosita ta prishe si pas modës fundë. Ate mbadhe janë shkujtë, edhe ka përcej mirë pelgjet. Se ndryshe do kërcesh pa porosi nga unë, edhe këtë ndryshirë mere, edhe bëjme të shtëduesh. Unë fustan më të mrekullushëm se kë nuk kam parë. Ky është prerë me elegancë, meriton lëvdata. Apo vos doni të më vishin si dordolec? Ja, këtë po them dhe unë që kuj qembir qeni kërkon të të vishin si dordolec. Jo, unë zotëri, po ju, zonja këshu thare. U ma loku. Vinjendi, gjishtëzë, pe, jardë. Tre të kashë. Qerekuti, qimkë. Vesht! Po që fatë! Ja se që je, por kur ka kuzimin edhe të mshaj. Rokel peri, leckë. Brash! Parnë! Gjo këtu,
qërohu që këtej se ndryshet do të hekuros, mos dishtë të flasësh për jetë. Unë të them, që ti aprishe fustanin. Po jo, zotri, e kini gabim, fustani është qepu, ashtu si që kanë udhëru Austantin. Grumjo e udhëroj si s'ta qepte. Unë i dhash pjaçkët. Jo, urdhri? Jo. Po, si e porositët që ta qepte? Dhe që ta ma. Me gjilpër edhe me pe. Me gjilpër edhe me pe. Modeli nuk ja të ruat. Ke ngjyrë shumë fustan me vërak. Plot. E, po mua nuk më ngjyrë ndot me vërak. Ke qepër shumë kostume? Nga unë nuk shqepër shdo. Asë më ngjyrë ndot me vërak, asë nuk shqepër shdo. Ja se shëtë më unë e porosita ustanë tënë, ta qepër fustan. Po, po, nuk i tha që ti unë që të mpresi copa copa i. Do me thënë ti gënjen. Gënjen? Po. Zotëri, ja të këshënimi lidhur me modelin ku do të faktoj atë që themu? Ka dhe lezoje. Edhe shënimi rrënë, zotëri, po që se thua që unë i pas kam thënë ati ashtu ose kështu. Se pari? Urdo. Fustan të gjerë. Po të kemë thënë do njerë unë, fustan të gjerë. Më qepni pas kindit dhe rihmëni me fundin e një peri të fortë, sa ta tullë të kamë. Së dyti, me jakë, të vogël edhe të mullakët. E pranoj jakë, e pranoj. Me mëngë të frërë. Pa, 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 pranoj, bide, mëngë. E, edhe kamë. E pojaj që pjus të kjetë. E ka kapit, e ka kapit, unë i thashë. Mëngë, pa, pa, e, sa e të qepën? Edhe unë do të faktoj këtë, me gjithëse atë kishin e ka të armatosur me gjithë. Zotë, gjithë shka pasë së kri, është e vëtet. Edhe ty krumë, ora. Ka të regoj unë gjeni, po të kapë, me në i zemë. Jam gati dhe dhe. Kurse, po flaskut, ustani nuk kënë pojnë. Ustani për zonë... E, zonë dhe leta vishin ustani. Musë në zotë që ustani zonë një sine për ustani të mërë vejshë... Një që kërkon të lo shme këtë. Qësë shumë seriosë të vërishë, të qoj zonë. Po! Në të zjo, të vëjnë në rëmë këtë. Ideal, Steve, come on, Steve. Se banquete, se banquete. Ci vogliamo male, non so. Ma noi. Io sto piegando. Possiamo scrivere da Gebbi ne che mi pronto. Io muoti. Lesha nuk e bën njerin. Ashtu si dielli shkëlqen nga ndën rrethe zeza, ashtu shkëlqen edhe nderi nga ndën veshja e ndormët. Mosvall, është më i bukur harabeli nga lauresha me që ne i paskër ka publat më të qelët. Mosvall, preferojmë ne më fort në përkën nga njala me që ne i paskër ka lukurën më të bukur, po beso këtë. Beso, nuk do të bëhesh as pak me keqe për shkak të fustanit të thjesht. Dhe pra, edhe po të vi turp, më i fajn mu. Hadi qeshu tani. Qeshu, haha. Ha-ha! Bukur, bukur, atër e do nisemi me njerë në gostit e kë baba jutë. Grumjo! Ti e shërptorët e letin djeri këtë në rrugë në gjërë. Do të nisemi sa ndemi shpirë të dy bashkë. Tarime sikur i ora do t'jetë 7 dhe do të mërim të aman për drekë. Nuk është 7, për plot 2. Dhe nuk mërim do t'as për darë. Do të shkojmë 7, as një minutë më parë. Ja, shikon? I gjithmon kundërshtor! Për shdoj që them, a bëj, a vendos unë! Rumjo! Zhvejkuaj! Sot nuk shkoj. Jo! Edhe para se të më shkrepet mua të nisem, ora do t'jetaj sa fashme. Këndë e në dit, do t'ndryshoj rrugën edhe djelit.
Ja, kjo është pia. Gati, mund të trokas? Jo. Pse? Se që kam një si rëngjethje kështu. Lutem pseshë. Do shta zoti Baptista do mbaj mend, eh? Sigurisht. Në mos zgabojmë, kemi banuar bashkë në hotelin... Në hotelin Pegas? Pegas. Në Gjenevë. Gjenevë. Në Pegas, në Gjenevë. Shërbëtori juaj, do që mirë sikur ta paralajmëron. Mos të mërzit për të bjene lajti këtu. Të këshiloj të mbash gjuhë. Mos haro se përpara te ke zotin Vincencio nga Pisa. Mos ke pik dyshimi im zot. Ja, transmetove fjalët e mia Baptisit. I tha se baba juaj ndodhet në Venedik dhe sot pritet vit në Padova. Shumë bukur hor. Merë këtë dhe pije. Hopa. Të lutem më me dinjitet, shumë më burr, siç ka i. Lutem, gati? Erdi zot. Oh. Nderimet e mia, zotin Baptist. Nderimet e mia. Nderimet. Zotri është babai për cilin nuk kam folur. Tani rrëtë më bëhuni, baba im dhe bijen tuaj, më jepni si trashmim. Dale, dashur biri! Më profondo, baba, më profondo. Dale, dashur biri. Unë, zoti Padova, erda në Baptista. Unë, zoti Baptista, erda në Padova për të mbledhur borxhe. Por biri im, Lucencio, më tha se ky dhe bija juaj dashurojnë shumë njeri tjetri. Dhe me qenë se më kam dëgjuar shumë fjalë të mira për ju, duke mos dashur ta mërzis me gjatë birin si babaj mirë, e dhash pëlqimin për këtë martesë kur jeni edhe ju. Vini dhe ju një mendimi, thuaj. Një mendimi, atëherë pa dyshim do të merremi vesh. Dhe jam gati ta siguroj nusen me se dëshroni ju. Jo, nuk kam edhe pse dredhoj, zoti Baptista, se ju qenë keni edhe goxha burri, denjë për respekt. Zotri, ju lutem të më falni për fjalet e mia. Qiltërsia juaj po më pëlqen. Po, zotri, është shumë e vërtet se Lucencio juaj dhe bija ime duan njëri tjetrin. Në qoftë se nuk shtiren. Prandaj, po qesë ju sillneni si baba, dhe pranoni të caktoni për Biankën një pjesë të mirë të trashëgimisë në rast sa jo ngeleve, le të bëhet dasmë. Dhe Lucencio juaj të marrë për grua bijën time. Një mijë falënderime, zoti Baptista. Një mijë falënderime. Atëre, ku mendoni të nënshkruajmë kontratën dhe të shlyejmë detyrimet? Tek unë jo. Pse? Po tek unë ka shumë shoptor. Pastaj muret tek unë kanë vesh. Dhe gremio ose rrollatet rreth rrotull tërë ditën, e kështu që mund ta prish shumë punë. Shumë mirë, atëri shkojmë shpitime. Dakor. Babai banon bashkë me mua dhe japim fund çështën sjellsi plot. Lutem dërgojeni kambion tek Bianca. Në sa vetë po shkoj tek noteri. Bilelo. Shko shpejt në shtëpi. Edhe i thua i ti me bije të bëhet gati. Asaj mund t'i tregosh se ç'ndodhi këtu. Se do me thënë erdhi babai Lucencios. Babai! Dhe se u vendos martesa e saj me Lucencios. I lutem perëndive që doli kështu. Leri perëndit dhe vrapo shpejt e prifti. Më falë, zoti Baptista, që nuk përgatisi një gostisa më të mirë, po në pizë do t'ja është problem. Shkoj? Shkoj. Baba, i kemi këtesh. Në hepa kur. Shpirt, qeshu, shpirt, qeshu, ketë, qeshu. Të pëshojmë pak edhe do të nisemi me njerë për të këtë babaj. O, zoti masë, sa forë që shkëllqenë hëna. Ana, po kjo është dili. Në ata është e ndë largë. Në thashë që hëna shkëllqenë forë. Dërsa unë them që dielli shkëlqen fort. Jo, betohem për kokën e djalit e nënësime. Do më thëmë për kokën time. Se për mua do të shkëlqeja jo që thash vetë. Hol me atë dielli, ylli. Për dyshe nuk shkoj hitë shpirë. Ha? Kthemi kuaj. Gjithmonë kundërshton dhe veç të kundërshtojni. Po, mos i kundërshtoni se nuk do shkoj fare dhe mi. Të lutem. A shkojmë gjërsa unë nisëm për udhë. Pa qoftë hëna. Qoftë dielli, edhe si kur qiri ju të thoni, ju betohem se i ka përqen edhe për mua. Unë them hëna. Hëna, sigurisht. Jo, dielli bekuar t'i gënjen. Po kjo dihet, dielli i bekuar i Zotit. Po të thoni, jo dielli, do me thënë jo. Ju ndryshoni ta mamë si hëna. E fitohet, betem, Petruqio, shkojmë tani. Për para, sfera ke duhet të rrgulliset gjithmonë më të poshtë, edhe as njerë të njitet lartë në malë. Ndallë! Po të gjoj zhurëm, dikush po vjenë. Mirë dita zonjës! Kete da zhurëm. Po thuaj të drejten. Ke parë valë në njerë tjetër një vajzë kaq të mrekullueshme? Të kuqë të e fytyrës e bukur që gërindet me të bardhën. Cile ty je valë.
E ndryqojnë aqë bukur qjellin sa syshkat e saj në fityrën rinore ka që magji plote. Kete dashur, puthe vashën bukuroshe. Do t'i fluturoj mëndja plakut nga këto shakara. Përshëndetje, o vajzere. E bukur dhe freskët. Ku përshkon? Ku e ke banimin? Sa të lumtur janë ata prindër që kanë një vajzë kaq të mrekullueshme sa ti. Më i lumtur ai që hyet me dashamirësi e kanë caktuar të quaj gruan e ti. Je në vete kët? Hë? Je në vete? Po ky është burr plak i moshuar as pak vash më i plot. Ho, ati nderuar, më falë për gabimin. Së të mi janë verbuar, ka shumë nga dielli. Nga hëna. Nga hëna. Nga yjet. Nga yjet. Nga drita e qiriut. Nga drita e qiriut. Nga dielli kërë. Nga dielli, sa gjerë tani gjithë shka më njënë e gjelëbër. Tani po të shohë, që në ke plakin nderuar. A do të më falësh për gafën ti me të marë. Fale, au zotim, fale. Edhe na thuaj për ku po shkonë. E qovë se kemi rrugën bashkë, atërë të bëjmë shokëri. Zotri. Zotria. E ti zonë që Maroke, që ma abditëm atë përshëndetjen tënde. Unë jam nga Pisa, më quen Vincenzio. To? Kam ardhur në Padova të takoj birin që sa kam parë prej kohësh. Po si e quen? Lucenzio. Oh, Lucenzio! Sa mirë, si për ta ashtu edhe për ne. Tani mund t'ju thuras me plot gojën baba. Jo vetëm nga mosha, por dhe nga e drejta. Dini si shpuna, diri tuaj, tani me sikuri për kuror zohet, me motrën e gruasime, ja, kësa i zonjës. Eshte e vërtet kjo, apo për një shaka, si që vëndë smesh me lëtarë që për një shaka me ata që asin rrugës. Eshte e vërtet, baba, besoj, besoj, eshte e vërtet. Do të shkojmë edhe do të binde një vetë me si tua, ju me sikuri nuk nga besoni, basaj shaka e që ju bëm. Këtej eshte rrugës. Këtej, më rrugë. E po mitë Petruccio ti mashtove guzini. Dhe ju shajime e ka pak hundën për pjetë. Do dhe proj me të si mas shëmbullit tëmë. Quti, ky kambjo nuk duke që nuk duke gjiku. Ja, zotëri, kjo është shtëpia e birit tuaj, Lucenzios. E diri, vjeni një banu në pak ma për pazarit, për ndem vjen keq për më duhet ju lë. Jo, në si më njërë, më parë duhet që të pim bashkë. Mendoj se mund t'i ftoj këtu, me sigurin do të gjendë të ndërësend për fiqeratës. Janë të zenë me punë, e trokishin me fort, me fort. Si s'na nam t'i kjetësojmë një herë, bro. Ku shtroket këtu, si kur kanë drëmbën të t'u i portën? Êshtë në shtëpi zotin Lucenzio? E? Në shtëpi e zotri, po tani nuk mund të bisedoj me ju. Po, si kur ti kemë si e dytjes të lina për përqef, e? Mund t'i bani për vete, se s'ka nevoj për kur gjës, a jam gjallë vetë, salve. E pra, zotia, nuk ju thash se birin t'u e kanë dashëlluar shumë këtu në Padova? E, zotri! Tu e një zotit Lucenzio se ka ardhur babaj, biza dhe kërkon të bisedojnë. Babaj! Po mirë, ti nuk e turp që gjenjen këtu? Babaj ti ka kohë që ka ardhur nga Pisa dhe për shikon juve këtu nga dritarja. Ti e, babaj ti e! Po, zotri, ashtu thot edhe mama e ti po që se mund t'i zem bes. Po tani, që farë thoni, mërë zot? Ha? Dhe dini se s'ka batak si lëk më të matë, se sa të përvecosh e emrin e një tjetë. Unë bajni më këtë të poshtra, ndoshta kërkon të mashtrojë dika, këtë të dushër me emrin tjetë. U! I lash që të dy në kish, zoti ju dërgov të erë të mbarë për lundrim. Im zot, plako Vincenzio, o perëndina mori lumi, gjithë shka mori fund. Eja këtu, bandit. Sa që do të kisha si kur t'isha zotri. Eja këto maskarat. Shkojmë më njanë këtë të shojmë zë si do të mbaroj kjo katra hurë. Në paske e haruar? Jo kam haruar. Jo, zotri, nuk mund t'ju haroj kurse si, sepse
s'ju kam parë kur një jetën time. Si qëtu mërë maska haj poshtë. Nuk më paske parë kur një jetën tënde, mua Vincenzio, në baban e zotit tënde. A zotrin tim, sigurisht që i kam parë. I jape kërës po vështron nga dritarja. Përste të? E të pësëzë, të pësëzë, të pësëzë! Nik! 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 Ushini ju, zotri, që... Ju lutem guxoni të rini shëpëtorin ti? Ush jam unë. Po ti kush je, mërë zotri? Kush je ti, mërë zotri? O, për ndira të patë dëmsh. O, pa ta kësi i poshme, da. Qafore më ndafshi. Pelerina dhe, kapele me majutë. U shkallova, u po isha nga mëndë. Unë rrinë në shtëpitën dhe përmbara ekonomin, nërsa i mbirë dhe shërbëtori ti mi pëjnë rrushe kumbulla në universitet, kështu, e? Qeshtë, si është punë? U të pësësë! Si është punë? Ka të shkaluar? Me siguri? Me siguri? Nga pamja njërë ju mund të marë si një plak të nderuar, po... Falë një flisë, si shkaluar? Që punë kini juve në qëse unë baj më ndafshë? Arë dhe perë? Për diri sa e kam babane mirë gjallë? Kjo më lejoj? Apo jo, baba? O, qka më kim? Baba më thot, baba i të bën velja në berga! Gaboheni, zotëri, gaboheni. Si e quen? Si e ka emrin, mendoni ju? Si e ka emrin? Po pëse nuk e tiju si e ka emrin? Si e ka? Kam rritur, mërë, si ku ishe 3 vjeqë. Emrin e ka të rani u pushti, e! Lik, mërë, mërë, komarë. Idiot, kopu, komple... Emri ti është licencio? Është trashgjimtari gjithë tokave të mija. Pranat e zotit... Vince... Lucencio... Do më thënë... Aje pas ka vrarë të zotin e vetë. Bani, i urdhëroj në emër të dukës të arrestoni. O, piri, o, piri... Zotit më përsta... Ku e birim, ku? Ju lutem më dërgoni që të vine rojet këtu. Roje! Roje! Këtë të shkaluarin në burg. Zoti Baptista, interesoni ju lutem që ta shpijem ta mama. Të më qojnë mua në burg, ndalu një roje. Ai nuk duhet futet në burg. Ushoni, zoti Gremio. Ai do të futet në burg. Zoti Baptista, ruajuni mos ju ngatrojnë edhe juve në këto punë të errta. Unë jam gati që të betohem se ky është Vincenzio i vërtet. Jo, dëgjoj këtu. Betohu po që i zoti këtu një. Nuk e marrë do të guximin që të beton. Mi skuzi, zoti Gremio. Ju mund bendoni se edhe unë nuk jam Lucenzio i vërtet, apo jo? Jo, shumë mirë. Ju jeni i vërtet i Lucenzio. Roje, merën i mashtruesin edhe dërgojeni në burg. Ju i fyeni ju të huaj të mori poshtër, përbindësh. Lucenzio! Lucenzio! Baba! Dhe vore lumi. O, biri! Ju kërkojnë ndjesë, bo. O, biri! Ku është Lucenzio i vërtet? Ja tek është Lucenzio i vërtet. Tek sa ju grindeshit me baban e rem, unë me Biankën vinim kuro. Zoti Baptista! Këtu ka një komplot! Duhën të herin me dyve! Ku është e i maskaraj? A i lolloja, tranjo, që të eshtë më gënjen të këtu në mënyrë ka është të patësi, përpoj! Gjithë shka e ka bërë si pas urdrit tim, të lutem, baba të falim. Jo, do t'ja thri hum dhe t'ati poshtë që të eshtë më fuste në burë, përsi! Do gjoni, zotri, ju martuat me ti me bi pa kërkuar përqimin tim. Su shqetsoni, zoti Baptista, do t'merim i vesh! Po më parë për shkoj të lahe sapet, për këtë pushtërësi! Roje! Ata! Hajde, baba! Roje! Copa, copa! Baba! Mreku im, supoq e supoq, por prap se prap as nuk u doq, do shkoj të marë pjesë pakte në gotfi. Të shkojmë bas tjera, o burë të shkojmë si do të marrë kjo histori. Më parë, më puthë ketë, pësaj do të shkojmë. Si këtu në rrugë? Si kja turpë nga unë? O, zotin arruaj, zotri kam turpë të puthë. Ashtu atër e këthejme me njerë në shpikë, rrugë?
Dale se po të puthoj, dashuri. Ah, kështu po. Më mirë vonë ketë se sa kur. Epo në fund, të gjitha grindjet u fashitën dhe ne arritëm që të merremi vesh plotësisht. Jo, edhe s'po bëjmë gjë tjetër veç ha e ri edhe ri e ha. Padova e ka këtë të mirë birim. Po, në Padova ne i gjetëm të mirë. Do të dëshiroja të që ashtu si shtot dhe për ne të dy shpirë. Betohem që Hortensio ka frikë për Vejushën. Frikën nga unë nuk e nxirri dot. E, ju jeni e zgjuar, por kuptimin se kuptuat. Unë desha tema i ka frikë nga ju. Të dejurit i rutullojt bota para syve. Gjdoni të thoni me këtë. Po, me që buri tua i ka plasu shpirti nga grua e ti kryeneqe, kujton se edhe im shoq do t'a ketë po atë fatë. A i kuptovi mendimin tim, tani? Mendimi ullët. Ky është mendimi im për juve. Po, po të pranoja mendimin tuaj, do t'isha e ullët. A dhe jepi, kemi, jepi, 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 jepi. E gremja, si ju duken juve këto fjallë? Shumë bukur. Për plasen kokë më kokë me brirë, sa do shaka e holë që duket, a nuk ju s'jën në mëndë brirët e bani? O, më të gjushe, u qëtë dhe juve nga gjumje. Nësë shqetsoni se flepra. A jo jo, veri sa filluat, vazhdoni të qëlloni me shakarë. Si që më pandek një zokë? Atere për shlange më. Provoni të mëndit një. Qërë, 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 Zogë vëtë në shënjë të ranë jo, për nuk e qëlluat do. Ate pra, zotërinë, të pimë për ata që se qëlluan do të shënjë. Ate këshu. Mi perdonate, zoti Petruqe. Unë e psova si e i zagari që i soli gjahtarit kapot në. E, nuk e the kesh, po me krasin prej qeni. Zorë, këmë. Sa do që më vjen keq birim, Petruqe, por gruan më kryeneqen nga të gjithë, ju e kemi. Ajo, ju e kemi. Jo, dhe po e faktoj që tani që nuk është ashtu. Gjoni këtu. Kise kush nga ne, të thërasi gruan e ti. A i që do t'a ketë më të bindur dhe do t'i vi me thirjen e parë, të fitoj dhe basin që do t've. Pranoj, sa do t'von? 20 korona. 20 korona, po kaq ve për kalin dhe për qenjë. No, do më gruan më rëzot, duhet t'von 20 derë më shumë. E po 100 atë derë. Pranoj. Vendosët. Kush do t'a filloj? Unë. Bjondela? Urdrojmë sot. Lajmëroje të të zojnë dhe i thuaj që të vi me njëherë. Si urdron? Po për Biankën u dhe gjusë për mërë Biankën. Jo, papa, për Biankën i dhe vetë që të gjitha. Zotri, zonja tha se është e zënë dhe s'mund të vi në asë një mënyrë. është e zënë, mund të vi do të në asë një mënyrë, ja se që përgjigje, zotri. Por prapë se prapë, Bianka u përgjegj me mirë sjellje. Pa shiko mos marrë zhvet në i përgjigje me të keqe nga Katarina. Ka më shprej se do të marrë më të mirë. Ej, Biondello! Shko dhe lutju zonjës time që të vijë këto. Si urdro! Ja se si, lutju, lutju. E po s'ka se si të refuzoj, zë. Kam frikë se nuk do të keshë rastin të lutesh tëndës. Zotri, mu përgjigj se ju kini qef të bëni shaka. Pra ndaj nuk vjen, ju urdro në shkoni ju të ka jo. E pabesushme, arogancë. E grumjo. Urdro, zotri. Shko dhe thua i zonjës tënde, që e urdëroj të vi. Do përgjigje shkurt. Si? Nuk vi! Pa qka më keq për mua unë bazbasti. Më shiro, zot. Shikoni, Katerina! Im zot më thirët, që të shëronë. Kush gruaja Hortensios edhe Bianca? Po lëmotitin të dhoma e pritjes në gjatë. Si dhe këtu. Edhe po të mos duan të vinë, të rishi zvarë me njerë këtu. E po në qofë se ka mrekulli, ja kjo është mrekullia. Po, mrekulli. Po që para lemron? Para lemron dashurin. Bini e të arsyshme, pushtetë fortë, qëtësi dhe gëzim, pra me i fjalë zotërinj, atë që quajmë lumë duri. Qofë shpraj lumë të rbirin Petruqio. E fitove. Oh,
Ketë. Ketë dashur, ajo kapelja që kënë kokë nuk të shkon hiq. Iqe me njerë atë ndyrësirë, flake me njerë në dusheme. O, Zotë, mos të bëjtë vuaj dhe mos të jarikë sa i ditë sa të bëjmë kaqë vdolaqe. Një sjeli e tilë është marëzi. Sa mirë si kur të silishet edhe ju me një marëzi të tilë. Se nga sjeli ju e forte menë që urunë nësot unë bëjnë 100 korona. Sjelia jote është akoma më e marë, kur vë para që unë të përullem. Ketë, spjegoj ju këtyre grave kryeneqe se si duhet i respektojnë burrat e tyre. Mos bëni shaka, që na duhet neve këto udhëzime? A dhe forsa Ketë, edhe ta fillosh nga ju atje. Kjo s'ka për të ndodhur. Ajo jo, ka për të ndodhur, nga ju do t'fillosh. Ajo, jemi, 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 jemi. Turp, hajde mos i rudhash të vetë, vëtë. Edhe mos u mundot të plagosësh me vështrimin atëqor bashkëshortin edhe zotin tëndë. Zemrimi ta prish bukurin, si që prish të ftohtit livadet e gjelpruara. Askur, askunde dhe askush nuk do t'a doj zemrimin tëndë. Se grua e pezmatuar në gjarë një burimi të turbuluar, që humbet bukurin dhe freskin. Dhe askush nuk do t'pi asat një pik uj sa do etjet madhe që t'ketë. Ne jemi bërë që me trupin, mendjen, edhe veprimet tona të shkryemi në një me burrat. Dhe ti jemi një kombinim i bukur edhe i harmonishëm. E pra, zotërinj, ju që të dy humbët mua me gjitha askujtë si jam mërë të mëndja se do të fitoja me eci. Këtë e dashur, nuk e e mendimin që shkoa për të vajtu në krevat? Jurojmë natën e mirë. Natën e mirë. Natën e mirë.